Mirëmbrëma gjithëve, mirëmbrëma gëzuar Orgesa, mirëmbrëma gëzuar Simpatico Band, gëzuar gjithë atyre që na ndjekin nga shtëpia. Është një tjetër e mërkurë. Ne jemi mbledhur sërish këtë mbrëmje për të pritur miqe, për të dëgjuar muzikë të mire, pse jo, edhe biseda interesante që do të bëjmë me miqë që do të vinë këtë të mërkurë në Suare. Mban mend javën e kaluar se çmendim kishin për martesën ata që nuk e kishin provuar akoma? Kam përshtypjen që të paktën ka shumë njerëz që e mendojnë dhe e thon këtë gjë. Të gjithë janë skeptik të për martesën deri në momentin që njohin dashurinë e jetës së tyre. Është kështu për ty? Ka qenë kështu për ju, Çuna? Besoj është kështu edhe për çiftin që do të jetë i pari i ftuar mbrëmjen e sotme. Në fakt gjithë mbrëmjen e sotme ne do të kemi mundësi të njohim çiftet, të njohim jetën e tyre, t'i takojmë nga afër, të shohim pak a shumë si kanë qenë jetët e atyre që kanë vite që jetojnë së bashku, po edhe të atyre që janë po themi çift i ri. Dhe i pari është një çift i ri, janë të dy shumë simpatik në botën e televizionit edhe të kinemas, për t'i zbuluar, unë do t'i thëres apo do t'i pres, më mirë ta themi, me një këngë, sepse ata janë nga ato çifte që kanë vazhduar rrugën e nisur prej kohësh të bashkimit të Shqipërisë me Kosovën apo të asaj linjës së shkurtër Tiranë-Prishtinë. Orgesa Zaimi dhe Simpatico Band për të pritur çiftin e parë mbrëmjen e sotme. Besoj e kuptuat kush është çifti i parë mbrëmjen e sotme dhe për kë bëhet fjalë. Është Jonida Vokshi dhe Besnik Krapi, mirë se erdhët. Na ke marrë gocën më të mirë, besoj e di këtë gjë. Çfarë të thojnë? Edhe unë sova djalin më të mirë. Absolutisht djalin më të mirë. Do ulemi të rehatohemi? Sa më shpejt. Faleminderit sa më shpejt. Pritjen. Faleminderit juve për prezencën. Jo, si në shtëpi? Tanë Jonidën këtu në mes? Okej. Okay. Edhe të jemi bashkë përballë? Po. Se më thanë që ti do largohesh shpejt, nuk i ke shumë qef intervistat në televizion. Po e mbaja për dorë fort tani, se kisha për të përdoj. Në fakt nuk e di shumisë në fjallëve që e ke thonë shtatë. Seriozisht? Dhe që di që më theki mu largu, edhe që... A këte, këte mbajt e mandë? Për shkak frikë, nuk është shumë për shkak frikë, se kam një farë emocionit që ditë shumë me intervistat, e jo më aktor, problemi është që profesioni jam është aktor. Po si ja bënë në shëzgjirin, Besnik? Nuk e kam problem shëzgjirin, i kam problem intervistat. Gjithmonë do këtë nuk të pëlqen improvizimi. Nuk hiç se di. Në mend të pëlqen që gjërat jenë në kontrol. Sonte me shku më herët jo për shkak kësaj, se un kam qenë edhe Jonida, një orë më kam maltretu. Edhe ka vendosur që intervista t'i japi vetëm Jonida. Po pra, faleminderit. Po përfitova edhe unë me këtë rast. Por duna më shku sepse erdha nga seti xhirimit. Edhe po shkojnë se xhirimit njëjtë në Prishtinë, domethënë kam marrë nga Prishtina në Suare sepse është një shoqë na pëlqen shumë edhe këqyrim. Faleminderit shumë, jeni shumë të mirë. Tani Jonid, si po shkojnë gjërat? Shumë mirë. Si po shkojnë gjërat në çift, shumë mirë, në të gjitha drejtimet. Përveç të tjerash edhe projektet. Deri më tani, fal Zotit, janë duke shkuar jashtëzakonisht mirë. Mbase është
ajo shpreja që thonë që fillimi është gjithmonë në shtaj mjalti. Por unë jam të faza e mjalti. Në me thonë të ka kapur ankthi, mos gjyra ndryshojnë gjatë rrugës? Jo, absolutisht jo, ishte një shaka. Realisht që duket sikur jam në një periudhë që po shijoj çdo gjë, edhe profesionalisht, edhe marrëdhënie me besnikun, edhe gjitha tjera që kanë ardhur. Dhe jeni kështu, besnik, në Prishtinë dhe në Tiranë. Po, do të thonë Edi Rama, do të më ditë që unë jam një, jemi ne një ndër taksa pak gust. Ma të mbrej të autostradës së kombit, sepse jemi në stop në autostradë. Do të thonë shtëpia jonë është kerri, që shiton makina. Po mirë, si e ke menduar, edhe sa kohë mund të zgjasi kjo gjë? Apo s'keni vendosur të bëni plane se avash avash, pak nga pak, një vend ju duhet ta zgjidhni për tu vendosur stabël? E vërtet, nuk e di, aty ku tjetë puna, aty kemi qenë, na? Vendova sa aty ku tishte bebi. Unë dhe besniku të gjitha gjërat, se na ka ardhur, edhe mardhonia jonë, edhe dasma, edhe çdo gjë ka ardhur pa plan. Nuk është se kemi bërë një plan që do ta bëjmë kështu, ka ardhur shumë natyrshëm. Kështu që edhe këtë punën e vendosjes, apo të një qëndrimi përfundimtar, le të themi Prishtinë apo Tiranë, ja kemi lënë kohës, kudo ne do shohim që gjitha gjërat do thuren më mirë, edhe do jenë më mirë. Do t'ju tregoj rruga dhe puna vetë gjatë rrugës. Po e lëm... Mendoj që shtëpia do t'jetë atje ku do vendoset krevati i bebit. Po besoj që po. E këmë qenë ma problem me Lëviz. Mund të ketë dy krevate, po edhe kjo opcioni mund që mështë. Po, me Lëvizja është ma problem. Da në erë, nështë ta du të mi thonë ai projekti jo, se po pritoj me Lëviz bebën, po... E keni bërë ndo njerë këtë diskutimin kush nga ju do t'ishte më i prirur apo më i gatshëm për të sakrifikuar vendin, shoqërinë, nëse do ju duhej të zgjidhnit midis Tiranës dhe Prishtinës? Njoh shumë çifte që janë martuar nga Tirana dhe nga Prishtina, që njëri e ka bërë një sakrificë. Po, në basë sakrifica do jetë edhe në basë të projektet, se nuk është se na vinë projektet të përbashkëta. Ti do të jetoj edhe në Prishtinë? Kështu që... Po, unë po thuaj se jetoj edhe në Prishtinë edhe në Tiranë. Kështu që unë e kam krijuar atë jetën edhe miqësitë edhe profesionalisht. E ke krijuar zonën dhe ambientin tënd atje. Jam edhe në Prishtinë edhe në Tiranë. Kështu që më e vështira do ishte nëse do vendosja të jetoja vetëm në Prishtinë ose në Tiranë, sepse më ndodh që më merr malli për të dyja. Kur jam të përkatset, më merr për tjetrën. Besnik, ti do kisha jetuar dot vetëm në Tiranë? Nuk është që unë kam në i vend, më thonë, këtu jetoj së mund diku tjetër. E vërteta është nuk mui me jetu shumë jashtë, më thonë, po themi në Evropë. Shumë lartë. Ka shumë kod gjatë, se merë mali, nuk e di, po Kosovë, Shqipni, për mua është njëjtë. Momentalisht nuk e kam asë një problem, se kam 10 vjetë që punoj edhe këtu. Më thonë, ko produksion edhe... Realisht një nasë një shpikë, që aty ku tjetë... Kompromisi vetëm ishtë dashë mu bo me punën për mësë me damtu asë njënin tjetërin, kështu që... Po punën ju e keni e menagjoni mirë, dhe me thanë. Të kthehem pak në fillimet tuaja. Ti ke dhe një intervist, kjo të ka maltrajtu, si që më thë, edhe të ka maltrajtu shumë, se kuptoj që të kalon trauma, edhe nuk i ke qef intervistat e tjera, po përfitoj nga rasti. Mos tuaj që do të maltrajtoj dhe unë, se pasaj do bëshin dy Jonida që të kanë maltrajtuar në televizion. Me që kam rastin të të kem, ju keni deklaruar që ka qenë paka shumë dashuri me shikim të parë. Jo, nuk ka qenë për Jonidën, jo, mërë me këmë njekë shumë kohë. E ke ndjekë, shumë kohë. Tani edhe në dashurin me shikim të parë, ka njërin që dashuroni pari? Qërone, unë e i marë, kretë përsi për ato, se unë i më kohë nëjë që këmë, në herë kjo ka dorë hajgare, më fëtë e ma, dinë keshka, very funny, adinë që ka përë një kërë. Që ke i lezeqën ti? Jo, jo, për një marë, kur dikur... E kuptoj edhe kjo që unë jam njëri serios, nuk jam... Ti nuk të rrhiqesh. Nuk e di karrierën natyrshëm. Ne jemi njohur shumë më përpara dhe se të lidheshim se na bashkoi Osa Mir projekti. Kishim po thuaj se 2-3 vite që bashkëpunonim. Edhe në fillim kemi qënë si kolegun e lezeqëm. Po besim ka qënë gjithmonë shumë fanin. Bënte diferencë nga pjesa tjetër, na bënte për të qeshur... Gjithmonë e kam parë me atë syrin ndryshe, por nuk e mendoja ndonjëherë, siç edhe besniku mund të ketë parë kështu si thotë që unë i kam marrë vesh mbrapa këto gjëra. Po nuk është se e mendonim. Edhe ka ardhur në një moment shumë të çuditshëm, brenda një dite ndodhi që ne u gjuajtëm me batuta, besniku gjetë mënyrën, mori numrin dhe filloi komunikimi dhe që atëherë ja ku jemi sot. Bravo.
Ke ndonjë pyetje për të bërë Orgesa? Jam fan se çukur kanë qenë te Osamir, do ta bësh ato të qeshurën të lutem. Po pjesë nuk e kam në dorë. E ka pas të qeshur, personajë ti ka pas të qeshur në gjithse. Ja plotëson do dëshirën të bëri një goxha dhurat, një këngë fantastike. Vetëm për ty. S'muaj së mgeshët me vetë. Qërë që ndelë rrugës. Do të topë, Orgesa. Jam gjithë besh. Që të dojlë pak. Projektet e tjera që ju bëni së bashku pas Osamir. Qëfar janë, Besnik? Me qëfar po mereni? Apo e ke lënë një nidën pak shu... Filmi. Po e mban... Filmi, dhe më thonë, baza e punës teme është, përveç që aktor profesion e kam, është producent filmi edhe advertise. Dhe më thonë, punoj kryesisht film, edhe reklama ose klipe për kryesisht për Angli, por filmi është main edhe bashkëpunimi jonë i vetëm për posës Amir ka qenë filmi. Tash këtë gjirimin që unë përshkajsonte, dhe që erdha nga gjirim, është i Bujara Limanit, Brigjeresha Shqiptarë, thirët, një shkoproduksion Gjermano-Belgo-Shqiptarë. Jonida Luan aty? Jonida Luan aty, jo veç Jonida Luan, kasta është hera parë që në mbledhë këtë mirë të bashkë, të me thënë është Jonida, është Albanukaj, është Gresa Palaska, është Nik Gjelila, jënë... Shqipri-Kosovë. Aktorët jënë fantastikë. Kaste. Asyt Kaboshi, Djerta Syla, e tjerë, e tjerë. Viktor Zhusin, dhe me simpatia ime përjeqme. Edhe jo vetëm e jotja. Jo vetëm e jotja. Si është punosh me burin? Në këto fush që jeni ju, unë mendoj duhet ndjeshe e privilegjuar. Gjithmonë kam menduar që, ma dje, jam zuar që... Të jetë gruaja producentit është... Edhe pse, nuk është se unë i para priva dhe dija që bashorti im do ishte producent, po jam gëzuar shumë vërtet që rastisi që Besniku ishte, jo vetëm i fushës ta, se Besniku kam mbaruar për aktrim, në fakt, por zgjodhi të jetë të investoj në produksion. Por nuk më rezultoj fara, është jo një, pasi të punur në Besnikun është... Kur të ka plasu, kur të ka maltrajtuar në shëgjirim? Është totalisht jetër gjë. Ti me ndonë dhe i thua që... Dijë të ullem i pak me Besniku që ka mund këtu për para. Lërët e onorarët pas taj, nëse plasin për onorarët. Si mendoj që unë duhet jemi privilegjuar atë onorarët. Ti merë më pak. Kupton sepse në darkë me mua, fle. E të mershme. Absolutisht jam. U janë lekat e familjes. Edhe ta bësh këtë rolin, sepse është rol shumë i bukur dhe kjo po pak më shumë, si kur të pagjë, absolutisht, kaq të paguash, se kaq paguen dhe ti, e këshu, e këshu. Dhe më thë nuk kam asin loj benefiti, për vetë se vetëm kritika, për mirë, por... Janë kritika. Se në dziva. Shumë i keqë në punë me vërte, nuk ja thëmë vetëm, unë në gjithë shumë i asëpër, po mirë e bëmë. Ata që janë të këqinë në punë, në fakt, janë shumë të mirë. Kjo mi keqë. Për te shakas duhet një lojë mobilizimi, kur vjen puna, sepse unë që janë vetë aktore... Nuk të dhimëset në njëherë, të thuash... Kur punoj, me kënd, unë edhe me vlohën të më punoj, edhe ju një dënë gjithashtu, po kur... E kemi pas problem, Kosovë, Shqipëri me kryu ekip filmit. Produksioni, ekipi është si ushtri. Dëmë, është një general atje, që ka emë një regjisor dhe na jemi parati. Disiplina duhet jetë absoluta? Disiplina absoluta dhe skarën si është Jonida Vokshi, apo është Astrid Kabashi, apo Albanukaj. Për producentin, jo për mu, nuk ishtë doshë me pas asë një lidhe e punë. Edhe sa ma barabar që i trajton njerëzit, aqë ma mirë është rezultati. Kështu që është një thanje, kërë mësën shkolla tje, thotë producer është dikush who always says no and never hears no. Puna është, puna është. Po si është vërtet sepse aktorët në fakt si është janë pak të përkëndelur. Si është mbas puna. Mbas puna. I loj enët, gota dhe bëj darkën. I loj teshat, si pashtën pumërët, se qa përmëndonë. Mirë, kam një pyetësor të shkurëtër për bashkjetesën tuaj. Hajde. Edhe... Kam disa tabela këtu, e besoj që e ke kuptuar, dua vetëm me që Besniku i ka bezdi këto përgjigjet e gjata dhe pyetjet e gjata, s'ke nevoj fare të flasësh, ose ti, ose ti. Hacia, kemi marrë dorën kësaj, kuicit se e bëm edhe një të tilë, paka shumë dasëm e këpucë. Ma tregoja të gjënë që po, që kisha në plan të më tregoja. Nëse e mbaj mund. E harove? Okej, filloj me pyetjet. Kush nga ju të dy është aktor më i mirë? A mund të shofën? Andej është kamera. Kush kamera? Jonida. Pse a, i nuk di, do me thënë nuk di të aktroja, po nuk di të gënjej në këtë kuptim. Është shumë mirë Besniku, por unë jam pak me mirë. Je pak me mirë. E kuptuat, do me thënë Jonida. Ashe, kushoj keqin. Jo më pëlqen që jeni dakord rëdy në këtë pik. Kush nga ju e ka shijuar më shumë festën e beqarisë nëse keni pasur një të tjelë?
s'kam pasë. Duat janë djerë, jo nuk kemi pasur. Nuk keni pasur, atëherë po e ndryshoj pyetjen. Edhe fesën e beqarisë e bëm të dy. Kush e ka pishmanë që s'bëri një fest beqari ashtu siç duaj? Pse nuk e bëri një fest? Pse nuk e le ta bënte një fest beqari? Debati ishte që miqtë e Besnikut, shokët e ngushtë Besnikut kishin plane jo për në Amsterdam, për diku jashtë të mblidheshin çunat, edhe ishte kështu debat edhe në shaka e sipër që do iki, s'do iki, pun po realisht nuk erdhën gjërat sepse nuk ne kemi patur projekt këtë produksion tani që ka pjesën e xhirimeve të dimrit, e kemi patur edhe pjesën e xhirimeve të verës që ndodhen fiks 2 muaj para dasmës. Kështu që nuk është si, s'kishim ku ta bënim. Mas unë as Besniku një fest beqarie, se me zi a dolem të shkonim dasëm. Shkuam si të ftuar në dasmën tonë. Në fakt, po, ka qenë, unë kam qenë line producer në Tropoja e Ermalit. Edhe ajsh kam baru në fund gushtit, ne jemi martu pas 2 jave. E ke penga. Edhe s'ka pas mundësi... Si do ishte festa jote beqarisë, ashtu si që me ndoje? Kërësisht bibliotek me shok të lezu libra. E kuptoj. Edhe të bëjë se edhe të piqaj, po. E interesant. Kërësisht këti gjonat që... Më mirë që se ke bërë. Kush nga ju është më besnik? Besnik Rapi. Besnik se besniku nuk mund jetë, Jonida, okej. Shiko, ka disa sfida kur bashkjeton me një njeri, pambarësisht se ju e keni akoma luksin që lëvizni dhe jeni bashkë dhe jeni të shkoputur duke mos lënë punët respektive, po kur të rini bashkë shumë gjatë do filloni të kuptoni që edhe kur ha tjetri, në njerë të filloni edhe të bezdis. Kush i ka më shumë bezdis? Bezdi këto mblaçitje kur tjetri është duke ngrënë. Me tabel. Besniku. Po. E ke bezdi. Shumë. Nuk kujtoj të ha, unë i kam shumë qef farat kur shoh një film. Nuk edhe nuk. Besoj që janë smundje për gjithë. Jo, jo, hajmë kur hajmë të dytë. Do të thonë, sër don me hëngër Jonida, han Jonida, po du na dhon me hëngër, se me hëngër vetë se lozës më jodru. Që mos ta bezdi. Po kjo as har don, do të thonë edhe unë detyruhem. Ju thjesht të shtuar një vesë i ri. Po. E kuptova. Një ndër. Cili nga ju merr guximin të kontrolloj fsheurazi ose jo telefonin e njëri tjetrit? Asnjëri. E ka pas bëm herët. Kur kemi qenë vetë, po ja, jo. Fuste pasin. Okej, mirë, shpresoj mos të ndryshoj me kalimin e kohës kjo gjë. Mirë jeni ashtu. Do me thënë gjelozira për të parë ku bëjnë like apo... Jo! Ku bëjnë follow, jo, nuk keni problemet tila. Jo! Unë jo! E ishte shumë e zgjatur jo, ja! E kësi e morët ju! Unë ashtë e WhatsApp-i! Tani një sy edhe ja hedhim. Kur kemi mundësi? Kur s'kemi mundësi? Na e ka hequr ata aplikacionin Instagramin që shifi anës. U shtot më shumë fjalë dashurie nga ju? Unë gjithmonë, unë edhe i shkruj. Ti edhe i shkruan? Po, a i ledzonë në basi i shkruan? Ja, lo, kur qo më nxesë, lo me fjallë, ja lo një letrë, ja lo në tavolinë. Shkruan në, jo mesajë në WhatsApp, apo në... Fantastike. Po shkruan letra. E, po një duar trokitje, se ka pak që unan ditë të sot me që nuk harojnë. Gjithmonë, që nga fillimet e marrëdhënies, edhe urimet e ditëlindjeve, apo këto, i bënte në letra, në karta. Ti si bën, ndërko? Po tani i bënte këtu me karta i bëja dhe unë, se çdo bëja, ti ato ja me mesazh. Përgjigje me mesazh. Ti bëja dhe unë si e letra. Variantin me buzëkuq tek pasqyra. Po ja lojmë në letra ashtu. Fantastike. Edhe dasmës këto ftesat i keni shkruar vetë. I kemi shkruar për secilin të personalizuar që më dhëmshin parat me pagu kartë me mahupa. Edhin që i lojnë kerr, ato që shitoni kapakut. Cross-cut. A ki po që gjujnë atë, dhe shakur i shkru në diqka e marë në shpis, ta hupë, se në lekë. Interesante, edhe me Leverdi në këta. Ore, kush është më kopraci nga ju? Me që ra muabeti tek... Unë vetëm kopracis jam. Unë e kam të dyja duart me vërim, jo njërën. Asunë, ishola është... Po, as Besniku. Po, as Besniku. Që të nëmdeti pakene të dyve. E për vujtë shumë të dy. E menagjaj, është... Unë e mira me menagje, ma di se dhe puna ma kështu, po nuk është që mdhime në lekë kërë javlen diqka. Jam shumë kurioze të di, e do lëvizim pak nga tabela tani. Si e mori vesh Besniku shtazanin? A, jo që unë të regoj. Unë dura me të regu këta. A, të luta. A, do ma të regosh tip se ka qënë këshu... Ose shumë interesant. Okej. Unë jam fan si komtuarës Kosovës. Gjatë të Shqipëris, bile na i quim Nana edhe Qika. Okej. Komtuarën tonë dhe... Ishim të luim me Bulgarinë, më sa kujtoj, nuk e di. Nuk e di ka qenë Bulgaria si ta lojë, një mitësore ka qenë.
Edhe na gjithmonë unë shkoj me bordin e bordeve mbrapa te lindja, ku janë të fosë. Na, po se bëjmë dhe llogarit ndërkohë për të llogaritur sa muaj është ta dhënësh. Që ta shkoj të shtoj, do të dash më thonë, jo, harrojeni. Ju më kanë kinë më. Okej. Nëse kam qenë një prej lojëve të Kosovës edhe shumë zhurmë aty, më vjen SMS dy minuta 7:60 ose 70. Thotë ha, si po kalon? Edhe aty edhe s'ka valë, atë thash ku e gjeti, kjo më shkruajtin lojë tash. Hajde, mirë, mirë, faleminderit, mirë, mirë. E po se po bosh kështu arrogante, zisha, e poshtë diçka se normal, tha, kujdes, tash, cilë mirë, se ki mu bo babën, e okej. Mas pi shumë bira, thash, se mas, aty edhe, në stadion. E shtina në gjerë, në zera njerë, thash, pe këshyri. Me këpo, me këpo, bon shaka kjo. Thash, a i të boj, ora, kjo ha, po kesh. Thash, du me thonë, është humori ma i keq në erë ever që e ki bo, edhe më boni shumë nervës. Kjo, se ti ishe 100% i sigur që ishte humor. Nuk të shkojmë ndesh mund të ishte dhe vërtet. U iritova pse po bën çasi humori, se si çdosh me bomar. Edhe a din, i thashë edhe diçka tjetër. A din këto kur jen ato të tifoz edhe. Edhe ai lëshon. Edhe kjo më çani foto mund i fart testi që kish bë, edhe për një moment ke stadioni më bë kështu audio off. U. Si çmë e kam lënë birrën, e kam dalë jashtë lash lojën. Erdhi. Shku i mul vet. Jo, jo, ka qenë Tiranë. Okej. Okay. Në Prishtinë. Jam shku me një lokal ku rrion më atë dhe i mul veç vet, i kam thonë aty në Milanën vet, e kam pinë një birrë. Një birrë. Disa birra vet, një orë kom nejt, edhe veç kom menu. S'disha sa më me bëu. Çfarë mendimesh të vini kokë natën? Nuk e di, s'di më tregu. Vallai nuk e di, gjithçka më nesha. Jonida, vendosëm në fillim kur ndodhi kjo histori, thash okay, u gëzum shumë, por thash se e kemi marrë shumë herët. Thash nuk duhet, nuk është mirë, se u konsultova edhe me ginekologën time. Thash nuk është mirë sepse kur nuk i dihet çfarë ndodh, pricemi akoma në fillime. Është normale. Është proces normal. Pas sigurisë muajve të parë të unë kokën Orgesa e ka provuar dy herë këtë histori. Derisa të kemi një konfirmim më të sigurt akoma që ka vazhduar. Ka filluar mat me cop tani. Ka filluar e zëna vogël ty rra. I thash mos ti tregojmë njerëut, përveç se jaf familjarët. Thash unë vetëm mamit se e ke parasysh janë ato çifte që s'do i them asnjëriu. Pas mamit, as mamit, jo, po unë ti më s'do i them. Edhe unë kam pasur këtë debat. Dhe vetëm mamit për edhe çështjen e ushqimeve, për kujdesjes gjërave, këshillave, gjithçkaje. Në rregull, mirë. Shkoj në Prishtinën, kam patur një xhirim mbaj mend, që regjizori ishte një ndër miqtë të ngushtë të Besnikut. E po mirë xhirove, edhe shoh një përkujdesje shumë të madhe të shokut Besnikut në punë. Ishte e falë më shumë se ç'dua, këtë kuptova. Edhe diçka. Diçka nuata edhe pyes. Tash Valtieri, ky shoku jot tash shumë për kujdeset. Tash dhe erdhi një moment se ai përqafoi. E uri me diçka, më thashun ke thënë gjë? Di gjë? Ai thash ta se kisha hallën e xhirimeve, mos zgjatën. Tash kujt i ke thënë tjetër? Asnjëri u tha pse? Tash kujt i ke thënë tjetër? Ky Besniku. Ky edhe doli lista. Ai kam thënë tha edhe flight. Kështu shumë. Tash tjetër edhe mami dhe babi. Tani dilë që është një tunaj tavolin, se më tregoj Besniku, Adele dhe u që... Shikoj, disi është puna po e mori vesh njëri, të gjithë tjerve do t'ju ngellet hatri, se do thonë pse ke ja ke thënë këti dhe s'ma ke thënë mua. Mirë ke bërë që pa ke thënë gjitha. I të isha valla, i këmë thënë, shumë plat njerëzë i këmë thënë një të. I këthemi dhe njerë tabelave. Cilit nga ju nuk do t'i vinte ke që të flinte ca ditë vetëm në krevat? Se, së në fundit ka lezetin e vetë edhe të pjeturit vetëm. Edhe nuk është se nuk po e bëj. Okej, mirë. Jo, një desma shumë. Kam nevoj për hapësirë më. Kush nga ju të dy ditë ja bëj më së miri qefin vjerës? Se janë të rëndësishme vjerat. Nuk e dini qofse e keni kuptuar apo është herët, po pak pas disa muajsh do kuptoni që janë shumë të rëndësishme vjerat. O, unë ja bëj qefin edhe... A, të dy, po se di, ka një raport interesant. Shumë interesant. Po knoshna. Seriozisht, me vjerën të pritën mirë... Shumë bëjnë me të knoshna. Të pritën mirë në fillim? Po, edhe deshtën s'kam pas çare pa mbrit, ku kanë më nçu. Po mund të rinë ndonjëherë ftohtë të shohin kështu. E kam patur që jo, i tham unë, kishin që kishin preferuar natyrën. Unë tham, më qyr ftohtë, i tham, diskutoj këtë gjëna. Ti nuk e lë. Ka mëshirë, ajo mirë, ajo mirë, mirë mirë je, po se po mshaja. Ka bërë ndonjëherë nga këto situata joni dat? Ka bërë ndonjëherë pozitë vështirë të kështu? Jo, se dhe unë kam shumë tip ato të shtëpisë. I kam shumë cool mamën dhe babin, kështu që nuk është se jam djerë në siklet, se ato e kuptojnë se janë mësuar dhe me mua që bëjsha katila nga të mime. Nuk është se u mërzitën në thonjza që ti zgjodhe një djali nga Kosova. Absolutisht. Dhe mund të të kishin pak shu si larg apo bajarë. I matë është nga Peja. Ah, okay. Dhe gjithmonë një pjesë të zemrës e ka ndenjë. Ata që nga lumturuar. Kështu që babi është gëzu shumë.
Mami do shumë babi, në gëzu dhe mami. U gëzu dhe mami në atras. Kjo puna. Qa kom e bo, mami? Nga krau tjetër? Po që shumë nga cmusë është? Nga krau tjetër, jenë gëzu... E kishin shumë qef Jonidën ata? Shumë. E besoj e njihnin nga ekrani, nga seriali. Ata veç kishin fillu dhe se tashti unë, venin ku jetojnë Prishtin, është ndërtesë cilën ka ndërtu baba e më dhënë, u jetë katën e 7, e ka zyrën poshtë. Okej. Tash, rastiske që Jonida me varë në erë aty, dhe tash baba e më nuk është, tash, e një randë, sa me thonë, pse kjo shoqe e vëmë, po vilezon libra këtu me ty shpesh, atë dhënë, dhënë që në herë, atë dhënë që shia e mirë, edhe shikja e dike, po, kër u zyrë të arizu, mas një u gëzun shumë, bile ma shumë sa që e unë e kom pritë. Por kjo nuk bën çabojën me print e saj kështu me. Kjo jo nuk i ngacmoj. Keni qejf të shihni filma? Sigurisht. Përveç se ti realizoni filmat dhe ti prodhoni, por e bëjmë për kënaqësi, e bëjmë për t'u updateuar, pasi besniku ndjek edhe festivalet. Kështu që e bëjmë edhe për të parë filmat e çfarë qarkullojnë nëpër festivale, filmat e preferuar, Oscar, siç do të thonë, totalisht gjithë vitin çfarë ndodh në prodhimet kinematografike, her pas here i rikthehemi edhe atyre të vjetrave që kemi të preferuara. Kështu që jemi non-stop në kontakt me filmat. Gati dark për dark, shohim dy apo tre filma. Keni një të preferuar apo një listë të shkurtër filmash të preferuar? Unë kam para shumë, saqë në çdo kohë kam nga një të preferuar, kështu që lista është goxha e gjatë. Nuk besnik? Mund të them një që ta ndaj. Po imagjinoj një producent kinemaje të kishte vetëm disa. Do ishte ta shpjegoj këtyn emrave të ndaj, nuk kemi çfarë thonë, a din se nuk është më edhe çudim i thon diku im pëlqen Godfather ose Mystic River ose diçka, se janë filma shumë ndaj që i pëlqejnë. Do ishte çudi që dikush të mos i pëlqente. A din, po për shembull që tash apo më kujtohet pe autorëve është një iranian shumë i mirë, filmi The Separation, nëse a keni dëgjuar. The Separation keni gjithandej në për është shumë film i mirë, jashtëzakonshëm që unë kam favorit mënyrën që është trajtuar. Po kam për shembull Shqiptar Delegacionin pëlqen shumë. Është film, një prej filmave më të mirë të. Parulla të George Orwellit është filmi më i mirë shqiptar për mua. Ka plot filma të tjerë, të cilët kishë shumë të më përmend, po së shikom në listë dhe them këta janë, se çdo të shoh filma. Edhe më së fundi një shumë i preferuar imi dhe besnikut është edhe një film dokumentar, i cili ishte edhe konkurent në Honeyland. Oscars, Honeyland. Honeyland. Producenti është nga Maqedonia. Nga Maqedonia. Është film i mirë? Është jashtëzakonisht i mirë sepse është dokumentar, realisht është historia e vërtetë e një gruaje që merret me bletët, bën mjaltë, me nënën shumë të smur dhe personazhet janë reale. Janë ato dhe është kaq e prekshme, kaq qetësore dhe e realizuar kaq bukur, çdo gjë jetë reale. Dhe është edhe dokumentar, është edhe film, atje ka qenë i nominuar dhe në kategorisë të dyja i tillë, edhe tek filmi huaj dhe dokumentar. Ai është fantastik. I fundit që më kalon edhe mbresa nga që është edhe më i vonshme, se kalojmë pak tek muzika. Parazitin, kush se ka po? Parazitin, po, të më dajë. Unë jam nga ato që sa po e kam parë, edhe jam... Tjetër dimension. Kalojmë tek muzika. Ke një këngë të preferuar të shqiptare, po një këngë ti, një këngë shqiptare ti, të preferuarën tënde. Po e kam. E ke? Po e kam një këngë. Kam shumë, por një që tash kohëve të fundit që dëgjoj, kam. Unë jam fan si Aleksandër Gjokës. Aha. Më pëlqen shumë. Unë kam titullin thuaj se të gjitha këngët i kemi. Jo, këta janë si jukebox. Na i merrit me të thjesht shumë buton Aleksandër Gjokës. E krejt. Por e ka një çështire dashurisë shkuar as çfarë. Ashtu pam pam pam. Ja pra, e dini këtë këngën dashurisë së shkuar? Kjo është. Provojeni një herë, provojeni një herë se mbase e dini. Unë të bëra dy dhurata deri tani, mos harro buzëqeshjen. E bona. Kënaqu me kaq. Sa kujtime këthe e mpas, a mos jenë
Po të dinim që ishte e sigur që ti do vije, se ishim këshu ose vjen ose zvjen. Unë këshu kam qënë si... ditë në dasmës tjere. Të kuptoj halin, po do kishim pas mundësi të sinim dhe Aleksandër Gjokën, po gjithë si, Orgesa është me mira. Shumë falem dhe Orgesa. As njerë si Sandri, jo, kjo ishe shumë e rëndjë. Absolutisht as njerë si Sandri, po gjithë si... Se pranoj këtë. Shumë e mirë, Orgesa. Sandri, një duet me ty të lutem. E presim Sandri në një ditë tjetër, po për fatë keq nuk e kemi sot që është Besniku, me që ka këngëtarin e vetë preferuar dhe këngën e vetë preferuar. Dua një ndim të vogën nga regjia për para se ti ikësh. Dy pyetje të vogla kam. Kanë të bëjnë me kineman dhe kanë të bëjnë me punën tënde. Po dua të më ndihmojnë, me disa video të shkurtra. I keni gati? Dua të të pyes për shembull, kë rol do t'i kishe dhënë Jonides ti, në qoftë se bëhet fjalë për disa filma të njohur edhe sekuenca të njohura. Të mos e kamojnë këtu. Edhe pse? Edhe pse? I keni gati? A bëmë sy? Ha? Ok. Vëmendje. Roli i rolit për shembull. Do bënte për Jonidën? Cili? Ky djalja që tani, edhe këtë djali nuk ka pozitë më të mirë. Po, sa ma shumë seks, që shtë skena, dhe se... Kam për shtypje, duhet tjetë 50 jetë grej, duhet tjetë. Ato skena të lezuat e vjetra, jo, sa ma avantgarda. A më në falom. Kalo tjetër, regjia tjetëri, cilë është? Të rol, jo. Tjetëri. O, jo. Po mërë pse jo? Basic ishë. Okej, je i sigur? Po mërë që shë jo? Jonit? Të Michael, po tregon të vërtetën. Po tregon të vërtetën apo po kalon kështu? Jo, për këtë po tregon të vërtetën. Tani po tregon të vërtetën. Pak më i modifikuar. Okej. Okay. Që sa mirë kish luajtur këtë djalin. Çerë, çto skena e kit befasie si kishum. Tjetër, sken tjetër. Ka një sken tjetër? Kjo po. Okej. Okay. Shikoj edhe kjo në këtë fazë është Jonida, nuk besoj që Besniku do të jepte ndonjë rol të tillë të rrezikonte shumë me shëndetin. Pasën furisë. Besoj duhet jetë Fast and Furious. Do ma i pi këtë rolin? Jo, so, unë thashtë, so, ma shumë seks, atit mesim që atit dhe të parat. Jo, se nuk do që unë të luaj me të vetën. Jo, pëse me luaj këto? Nuk do të luaj me të vetën e ke fjallë për këto rolet luftarake, e kam seriozisht. E me ndonë ti kur je për rolet që të mos ketë gjëra që të bezdisin ty? Jo, në fakt, nuk imaginojnë që dhe të vjehune, jam producent para se me një finitën. Imagjinoj më lidh me Jonida Vokshin, një famën kaq të bukur, një aktore fantastike dhe mos më menu në herë këtë punë se ki kompleks. E besoj e ke menduar që kisha pas kompleks nëse kish luajt diçka që është i pajustifikueshëm edhe në skenarët. Nëse skenari ose filmi e motivon atë rol, tash ti edhe ekstreme s'kem nevojë me bose, ka lënë zhandër tjetër, po. Ah, okay, po. Në atë sa duron edhe motivohet me skenar është absolutisht e pranuar. Diçka nëse s'kisha dash me damtun profesion kaq. Që prej fillimit kam vlerësuar dhe vlerësoj të Besniku është që është mbështetja ime e parë profesionale. Po ti nuk do ishte kaq rehat pak të ishte në shesh xhirim ato ditë. Inshallah si jam producenti atë ditë. Okej. Kujo tani atë aktorin e kisha xhobit. Okej. Ose në fund ato honorare. Ose montazha, edhe ne kam autoritet. Kalim kohë. Kush u bë më shumë xheloz kur ti e morë Jonidën për vete? Dhe këtu e kam fjalën si a bërë me Olta Dakun? Qëto kështë të thonë? Si a morë gjysmën ati njeri, jo? A din që kështë të thonë Olten, besëm, thash, jo, krejt bota, po dhe Olta Daku, më. Mi krejt bota, po dhe ajo. Edhe Olta, bre, edhe Olta, po. Jo, gjysma është Elvanës, më s'ti përzim këto. A, okej. Gjysma ime është Elvanës. Gjysma e grusë të ime është Elvanës gjatë. Do me thënë, midis Oltës dhe Elvanës, me kë ke pasur më shumë rivalitet? Me rivalitet me Elvanës së në kise, nuk vjen diskutimi dhe atë. Gjysma ime gjysma, në ndasëm, i thash, eftoj gjysma në grusë të ime, me në kërë rëzu, thash, shëqyrë një herë u bo komplet. Ti me në gjonë gjysma në kam, po. Rea jo. Ajo po, kur pjave të më godeta me sanë. Këmë e vlezu një SMS të ultës. Seriozisht? Se voni, pikrish për këtë punë.
Mos e agravon më shumë luftën, se nuk dua të bëhem unë sebeb, të lutem. Jo, jo, vazhdoni fani jashtë tash. Olta do, ro borë në Prishtinë. E u gëzum shumë se s'ka ro shumë këtë dimër, e kemi problem me ujë. Edhe unë e postova për gëzimit, edhe a më thotë kështu. Ti postove dhe borë. Më raft pika ku është martuar shoqja ime. Hajde të mbaroj dimri tash aty. E kjo ish atje. Unë i thash, ja qova një foto që sa mirë. Një të merë, gjithaj yllë në një vend të tilë. Pse? Sepse dashuroj, ja pse. Po kjo jetë është pa drejtë. Ajo ka lindur për detë. Olta, të përshëndesim. Tani, midis kur të vi momenti që të lindi bebi, keni menduar që mund të ketë rivalitet midis Oltës dhe Elvanës, kush do jetë kumbari, apo situatat të tila me që Elvana ishte në dasëm? Kam përshtypjen që kur vjen bebi do ikin gjitha me vrap. Do ikin të gjitha me vrap. Besnik, si do jesh kur vi bebi? E ke menduar që do jesh kështu protektiv, mos ta, mos të guxoj njëri ta. Unë jam protektiv shumë. Je protektiv. Jam shumë protektiv, jam shumë i kujdesshëm. Ka një herë kaloj në tepër kujdes teprum për njerëz e mi që më rrethojnë, atë po besoj që kam me qenë shumë. Po besoj që Olta nuk ka, Olta veç mundet pe orës 10 mëngjes deri në 12 aku. A din kur është çum, a din kur s'është ngarkuar, ma von hiç. Jo, e ka të ndaluar. Elvanës nuk më i thon, s'kam autoritet Elvana për shkak të nidës, ma kanë bë me dije të dy ata të punë. Në qoftë se do këtë gjë, do të marrësh parasysh këtë gjë. Sa për kumbarën tash të shohim. Nëse edhe kemi gjetë kumbarën, kështu që se dim. Emrin? Si është lista e emrave? Fillon me Mjalta, Vjosa, dhe me thënë si këto emrat e Kosovës, apo... Emrin mendoj që kemi gjetur. E keni gjetur, po mirë. Êshtë shqiptar, por dhe universal. Jeni dakord të dy besoj për këtë emrë? Nga ka lindur të dyve në gjithë në kohë. Kemi qënë duke parë një film, dhe kur u tha e emrë, vetëm u pamë. Po kjo është të vërtet, po t'inglonë si në film, adin... Jo, kështu ka qenë vërtet. Kështu ka qenë vërtet. Kështu ka qenë vërtet. E thashtë sa i bukur shumë. Edhe a bëna... Kështu e vërtet. Kështu ka po. Kur justifikohet në skenar. Po e kërkonim një emër i cili të ishte i shkurtër, i shqiptushëm në gjitha gjuhët, dhe që t'i ri qëfar do lloj profesione. Sepse ti kur nuk e di nëse fëmija nëse pas nesër do bëhet artist, do bëhet doktor, do jetojë në Shqipëri, do jetojë jashtë. Unë shumë kurioz për emrin, kam patur shumë probleme me emrin tim këtu, nuk do ta them emrin këtu, nuk ka shanse, nuk ja bëjmë besniku dot këtë gjë dhe besniku s'do ta bënte kurrë këtë gjë. As emrin, as gjininë, asnjë gjë. Të kam bezdisur vëmendja e mediave për shtatzanin, për situatat, për rrethanat. Shkrimet ja. Jo, unë tash kom filluar mos mi, po, veç kur më thotë Jonida, më çon ai sense, unë kam shumë problem këtë pjesë. Shumë, tepër, edhe për punë, kërë më shkujnë, adinë e qëtonë, adinë një festivali, kërë shkën festival, qesin, fotografi, unë e shumë e këmë, nuk e di pse, nështë ta më kalon i shola, po kom fillu e më bë njëjtë, adinë, kanë shkru, kanë shkru. Për herë të parë që ka qënë tek Ermali, ne ndërko kërë u transmitua emisioni, kemi qënë në Kanë, festival të Kanës, edhe e dinim. Që do transmitohi, ullë me një godë verë, sigurisht që nuk ka përësikur asgjë për të ngrënë, haja vetëm unë. Ishte në stres. Duart qull dhe filloj. Doli emisioni, u morë vesh, plasën portalet, nuk e kam parë në atë vështirësi, lëvisë nga vëndi, bëqull, o zotin madhë, nëse i ku kalu kjo histori, u arru erdi dasma, mos të nga e para. Tani puna e fmizo, zotin madhë, kur do mbaroj. Më duket se... Më duket se shaj maltratuar a i. Nuk do mbaroj. Se unë jam suar, më në mbështipjen. Ka shko, ua, pas ka skenat të tjera, po nuk i pas kemi mbaruar të gjitha skenat, jam të kase të shokë. I tash vetë, s'ka nevoj, s'ka nevoj. Shfar është? Hustler. A, kjo. Po pse jo? Pse jo? A, Jonit? Pse jo, sa bukur. Me që besni ku tha, okej, ta shumë të bëhet. Mund të bëhet. Mund të bëhet. Mund të bëhet. Okej. Nuk është profesioni thjesht, edhe nuk është pozite thjesht, thjesht aktor edhe producent nga nga tjetër. Kam edhe një dy pyetje të tjera, Qëfar po ndodh me projektin tëndë në televizion? Qëfar po ndodh me programin? Êshtë afër fundit, angazhimet të tjera do kesh apo jo? Momentalisht jam angazhuar në Top Talent, që ne po vazhdojmë dhe po i gjirojmë, por ndërkohë transmitimi do jetë deri në diçka fund të marë, si ti bie që tjetë... Plan tjetër për televizion, tani për tani? Bylla njërë këtë, sepse realisht që një du nuk e dija se si do më ndofte me shtatë zanin, duke qënë që edhe hera parë dhe pata frikë fillimisht që të marë për cipër
gjëra projekte pa ditur sakt se si do isha në gjendje psikologjike, fizike, e gjitha këto. Dhe kur e pash isha okay, ky ishte projekti i parë që mora. Përsipër, tashmë muajt po kalojnë, un jam ende angazhuar me këtë. Përpos kësaj un kam javë për javë edhe tep quiz jam në Xhirafa. Po ke pasur një shtazani, po themi të lehtë edhe komode. Fal Zotit e kam pasur jashtëzakonisht të lehtë, çka më ka dhënë edhe hapësira për të marrë me projekte dhe punë non-stop. Ky djalë nuk ka dalë ndonjëherë në mes të natës të kërkojë ku diun lule shtrydhë apo pamje apo çuditëra të tilla. Ky djalë ka qenë në këtë periudhë, nuk besoj ka qenë në asnjë periudhë tjetër me mua, sepse un nepsin e kam patur gjithmonë. Ah, okay. Edhe ndonjëherë është stërvitur. Të gjitha nuk kanë nevojë të gjenë gjitha ushqimet. Po vishë, duhet me pas një burë që delë të blenë. Po duhet dikush të dalë në mes të natës. Po vishën vetë ato. Jo, nuk ka patur nga. Kam edhe një pyetje të fundit. Edhe ajo lidhet me një video. Dasma u bëu, morë vesh nga gjithë, ishte një dasëm fantastike, ju kishit ftuar gjithë njerëzit e dashur. Pastaj kishte një foto të Jonidës, në me thënë edhe një video në Mosgaboj, ishte një video për publicitet, me syt nga Muaj Mjaltit. Kur do bëhet Muaj Mjaltit? Në një prim Muaj Mjalti e bëm, pas pushimeve që ndodhja, kjo është video kur kam filluar në Xhirafa. Xhirafa Video, që është dhe platforma online momentalisht më shikuar jo vetëm në Kosovë, po edhe përtej ku do ka shqiptar. Dhe ndihem shumë rahat, unë kam thënë vetë ky spot që jam si në shtëpinë time, jam e angazhuar javë për javë. Aty me një quiz shumë të dashur për shqiptarët që unë e bëj me shumë dëshirë. Dhe ndihem shumë komode, vërtet shumë komode. Dhe kisha shumë të domosdoshme. Muaj Mjalti tamam. Të ndihesha si në shtëpi e Dionit. Unë kam qenë më shumë se 10 vite në digital dhe gjithmonë kam gjymuar këto ambientet që ti të ndihesh komode, të ndihesh si në shtëpinë tënde. Mos jetë ajo konkurrenca. Sepse kjo është më rëndësishme në korridor dhe nxjerrin shpatat. Kështu që për sa i përket dasmës, më pyete për Muajin e Mjaltit, nga ku ndodhi dhe çudia. Okej. Se pas Muajit Mjaltit. Mendoja unë pse besniku, natë për natë, kur zbrisnim për të darkuar e mbrapa për të festuar, porosis të shoca, edhe një shoca, edhe një dorë shoca. Ishte me plan. Edhe një dorë shoca, më dhona kuptova. Besnik ka ke pasur. Kjo i pinë shoca si i duken si lodra. Mas 15 minutave. Ti mund bësh të duash. Kështu që, ndodhe. Zakonisht bëj fëmi. Tani. Më pëlqen që, domethënë, ashtu siç ma kishe përshkruar Besniku. Nuk kisha frikë që do ishte njëri i ftohtë i tërhequr. Jo, ka që ka kësa të hy, tani nuk qojë. E kina me shkru mujtë Mjaltit, po s'kina me tregu ku. Do t'a bëni Muajin e Mjaltit e kemë në marë se kemë. Po kur do t'a bësh, domethënë, mendon që mund t'i prishë shtazania planet? Jo. Jo, vishka më gënohës. Nuk është se keni merak që nuk mund t'u ftohtë i dot. Nëse më herët, pasi bëm atë Muajin e Mjaltit pak të shpejt, se na prisnin projektet e nuk mund të shkonim në një vend, se unë doja të shkonim shumë larg në një vend. Nuk mundëm aq larg për shkak të hapësirës ditëve që nuk e patëm dhe ishim në dilemë ku do shkonim. Besniku kishte preferencat e veta, unë të mia, tashmë për shkak të bebit vendos unë për Muajin e Mjaltit. Kështu që unë kam vendosur. Besoj ka zgjedhur në një vend të mirë. Në fakt e ka pas më lehtë sepse gjithmonë puna na ka pengunë. Ose kjo thotë, jo s'moj edhe më plotaj ti normal, çu po lyp me shkuti. Se me thonë Gjermani që tash, unë e kom gjirimet. A, rënë që unë kom gjirimet gjithë ditë. Kër i thomë unë e kom gjirimet, kur së të nalë këto gjirimet? Edhe gjithmonë ka qenë puna e filmit ose që. Me ditë. Rastisi që një nga projektet tona me qenë diku në Amerikë Latine dhe po besoj që keme shfrydzu, me shku me një festival edhe po mendojmë kur shkojmë në festival e krymë edhe punën, po edhe vazhdojmë pak, po... Besëm diku në Amerikë Latine kemi qenë. Edhe këshillën Olta Dakut e ke marr parasysh që kjo është për det, nuk është për dëmtim. Por çam i buon e bebe se Olta Dakut. Tash çu Brezovic. Çiko, un jam shumë e kënaqur dhe u kënaqa shumë me Jonidën, jam takuar në formate të tjera, herë shumë rrall kur kam pasur un, po më shpesh në formatet që ka pasur ajo, po jam shumë e kënaqur që të takova. Kur do të takohemi prapë? Po, kur do të vish prapë në nesër? Nesër? Jo nesër, jo. Një herë tjetër, është shumë shpejt. Kur të doni? Kur të vim të tre. Jam faleminderit për ftesën. Ju pres të tre, por nuk besoj që do të jetë kaq e kollaj atëherë, saqë thua tani. Po gjithsesi uroj shumë suksese për gjithë projektet që keni marrë përsipër dhe mbi të gjitha për projektin më të rëndësishëm që keni përpara. Shumë faleminderit. Urime dhe suksese. Faleminderit. Suar gjithëve.
ishte Besnik Rapi dhe Jonida Vokshi, mbiemrin kanë plan të ndrosh apo jo? Jo. Nuk keni diskutime të tilla. E kemi diskutuar këtë punë me Besnikun, nuk do të bëjmë mbiemrin. Imagjino, akoma shumë tutje më thonë Jonida Krapi. Mu ja ka nisë me më thonë edhe në shpe nona printe mi burri Jonidës. Shiko, nuk është edhe kaq keq. Ani, hajde, gëzuar edhe njerë. Gëzuar. Faleminderit, fantastik jeni. Shihemi pas pasi do të vinë çiftet të tjerë këtë mbrëmje, por nuk besoj që do të jenë kaq lezetën sa këta dy. Gëzuar edhe njerë. I'm hurting, baby. I'm broken down. I need to love it, love it. I need it now. When I'm without you, I'm something wicked. You got me begging, begging. In your love, and scare me while you're away. Oh, baby, 'cause I really don't care where you are. I don't wanna live where you are. And I got one little taste. Sugar, yes, please. One kind of body turn on me. I'm right here, 'cause I need a little love, a little sympathy. Show me God loving me. Don't let nobody touch it. I love that somebody's me. You gotta be a man. There ain't no other way. 'Cause girl, you hold it down. So they gotta put cruiser. Yes, please. Why gonna put a chain on me? I'm right here. 'Cause I need love, a little sympathy. You're gonna shine and feed me. Sweetness in my life. Sugar, yes please. Why come and put it down on me. Faleminderit Land Kademi dhe simpatiko Ben. Me që jemi tek çiftet, shtëpia është mbushur plot me çifte. Janë çifte të njohur. Po gjithsesi, gjithë thelbi i bisedës edhe i gjithë mbrëmjes deri në fund do të jetë të zbulojmë pak sa e vështirë apo cilat janë sekretet e një çifti që jeton gjatë në kohë dhe që në fund të ditës janë të lumtur edhe që merren vesh. Landi, faleminderit. Domethënë do ta mbyllim mbrëmjen dhe Orgesën nuk do ta lëm single, jo me bashkëshortin e saj real, edhe partnerin e saj në jetë, po me partnerin në skenë. Kështu që Orgesa do të jetë deri në fund e shoqëruar nga Land Kademi. Ti prezantoj menjëherë çiftet dhe miqtë e mi me të cilët ne do ta vazhdojmë mbrëmjen deri në fund. Eriona Rusi dhe Ed Zalla. Mirë se erdhët. Mbiemra të ndryshëm, se do t'ju pyes për pak. Sokol Marsi dhe Jorida Meta, mirë se erdhët. Visiani dhe Jona nuk kanë ardhur vetëm, ata janë gjithë familja. Jemi paketë. Janë paketë me gjithë Divinin dhe kjo nuk është për show, po Divini është në një moshë të tillë që nuk mund të ri pa mamin. Domethënë është Visiani dhe është çifti Jona dhe Divin. Mirë se erdhët. Do mundohemi ta menaxhojmë mbrëmjen me Divinin e vogël. A i qeni është pak i rënd, po gjithsesi... Mos e të e... Nuk ka probleme, rëndësishme është të mos vritet. A i dhe koli uri. Në fund, po jo më pak të rëndësishëm, është një çift që në fakt në fillimet e karierës time në televizion, mund të them që ishte nga ato çiftet që frymzonin. Unë isha gocëre atë rast, nuk e dija kur do ishte dita që do krijoja një familje. Ama kisha kolege dhe partner televiziv Xhaxhiun, edhe shikoja që familja e ti edhe çifti që ai krijonte bashkë me Laurën ishin çifti perfekt. Jo rallëherë ne bisedonim, domethënë për këto sekretet, po sot është momenti ti zbërthejmë okay, publikisht. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Po ka një gjë të veçantë. Ne të ritakohemi bashkë live në të njëjtin vend pas një 10 vitesh. Po bën 10 vjet pa dalë ne të dy në të njëjtin kuadrat televizioni. Imagjinoni me këtë gocë, jemi në 2005-ën, shtator 13.
2005-a. 2005-a, emisioni që e Zip, jemi në Vision Plus dhe jemi në 13 shtator. Ka filluar kështu. Zonja dhe zotri, mi mbrëma dhe mirë se jeni bashkuar me ne, startojmë sot një emision, unë do t'jem në krah, me një zonjush të re, në atë kohë kjo vajzë ishte diku ke 20. Se një të askush. Ishte 20, 21 vjeç. Kisha asni follower. Kisha asni Instagram atë. Dhe kanë qenë tjera kora. Filloi rrugtimi pastaj dhe nuk mbahet më sa zgjati. Zgjati goxha, po për fat të mirë se ka shumë gjëra që zgjasin, meqë sot do flasim për martesat apo për çiftet që zgjasin, po ishte i suksesshëm. Ishte i suksesshëm. Edhe ne sot kemi çifte që nuk është se janë bashk vetëm me vite, po kanë një jetesë të suksesshme. Mm. Ta fillojmë nga fillimi fare, si jeni njohur ju me njëri tjetrin? Kole. Nisë nga me voglë? Jo, me që t'kisha në kraj dhe për balancuar, do me thëm pak, situatën. Neve jemi njofur, do me dhe nga kalidhë, jemi njofur në përmjet punës. Aha. Jemi njofur në mardhënje pune. Unë atere në fillimet tona, kur jemi njofur, ne punoja në një studio muzikore, cila ishte vetë një studio që ishte në Tiranë edhe në Shqipëri. Po Jorida që bënde në studio muzikore? Jorida ishte studente në Akademinë e Arteve dhe kishte dëgjuar dhe domethënë kishte nevojë do bënte diplomën dhe kishte nevojë për të bërë muzikën e shfaqjes. Dhe kishte pyetur lart e poshtë se si qysh tek i kishin thënë që shiko se këtu në Akademinë e Arteve mrapa është një studio muzikore ku janë disa persona që punojnë, mund të kompozojnë, regjistrojnë etj. Etj. Janë shumë flasin, mirë, flasin, po, profesionist. Flasin, dhe kështu që Jorida erdhi atje. Nuk e di eksaktësisht që a e kishin drejtuar për tek unë apo jo, por kontakti i parë ishte me mua dhe më tha që kështu kam një shfaqje, dua të flasim për muzikën, andaj këtë mund ma bësh. Patjetër, pse jo? Ti po imagjino se kishe thënë jo. Nuk mund t'i thoja jo. Edhe mund të thosha jo, nëse do ishte mashkull dhe mund të thosha jo. Okej. Kështu që në këtë rast sigurisht që po të pëlqeu, do me thënë, dua ndjesit e tua, kur e pehë, do me thënë, kush ishte kjo studentja që po vinte? Të veçanta të rjo, se nuk ka ndryshuar shumë, do me thënë, është ka ardhur në përmirësim, ta shi imagino atere, që kur ka qenë akoma më vogël, ishte në shkollë, kështu që unë, aji impakti parë sigurisht, ishte treqës, dhe u dhashë, si bësë pranova që të bashkëpunonim, nga i bashkëpunim, pastaj filluan këto kontaktet e para, të kafeve, të bisedave, mbi artin, mbi dramën, sepse Jorida ka studiuar për regji. Dhe andaj aty rrugës biseda devijuan nga drama. Domethënë u lidh, piknisja ishte profesioni. Edhe domethënë ju bët bashk profesionalisht. Domethënë dhe kam përshtypjen që ju ngjiti shumë biseda profesionalisht që më pas kuptua që ju pëlqente njëri tjetrin. Po, pëlqeu ai shumë muzika që më bëri Koli, sa sugjerova dhe një shoqën time shkonte ta bënte aty, dhe asha i pëlqeu ai shumë muzika që i bëri. Po, un problemi ishte që një do zgjidhja, kështu që. Domethënë ai isha provim, domethënë un dija se ku të drejtohesh, edhe e kisha. Ju të pëlqeu vetëm muzika që bënte Koli apo pak nga pak fillove të kuptoje që ky Koli, impakti i parë është puna dhe domethënë ajo të lidhe edhe më shumë. Në moment që ty të pëlqen profesionalisht diçka, kuptohet të mbush, të pëlqen, të orienton, të ngro, të gjitha, detyrimisht pastaj fillojnë edhe bisedat siç tha dhe Koli. Ka mundësi për bisedë të paktën. Absolutisht po, sepse është, nëse është një gjë që nuk t'jep impakt që në fillim, atëherë ti nuk ke pse drejtohesh po prapë. Kurse kishim një kimi shumë të mirë me njëri tjetrin. Plus që puna ishte for free. E kuptoj, në momentin e parë ishte për të vlerësuar. Po, dëgjo, besoj e ka paguar rrugës, Jorida, të punën for free. Na falni publicitet. Do gjejmë një zgjidhje tjetër. Do gjejmë një zgjidhje tjetër. Qenin do ta vendosim këtu, ku të doj divini. Qenin edhe gjithë këto gjërat e tjera që janë. Mjafton që ai të jetë rehat. Na falni se hyn mes njerëzve. Se desh ju lëm pa marrë. Se desh ju lëm kështu. Dëgjoj. I kemi kaluar këto faza ne. Jona ka punë sot, no me than. Jona ka punë sot. Jona, të lutem mos i thuaj jo për asnjë gjë. Mundohu ta akomodosh se do ta mbaj Visjani peshën e bisedës. Si u njohët ju, Visjan? Erdi momentit e ne. Do me ta kalojmë shpejt e shpejt që... Ne, me thënë drejtën, jemi njohër në 2010-ën. Ne kemi në posui se... U bët 10 vjetë bashkë. Bëjmë 10 vjetë bashkë tani, për pak muaj.
Jona ka sa hyri në Akademinë e Arteve për degën e regjis, unë isha për aktrim në vitin e tretë, po? Në vitin e tretë, edhe do më thënë që një paktin e parë ndjeva një misteriozitet, një femër e cila nuk tregonte shumë. Nuk ishte e zakonshme, edhe ishte shumë e mbyllur. Do më thënë, nuk fliste me njeri, nuk i fliste as njeri unë shkollë. Edhe do se si sfidë për vete? Ishte realisht sfidë, kuptonë, sepse isha mësuar në akademi, përgjithsisht tipat e njerëzve janë pak ekstroversë, duan të duke, në kuptonë. Bjenë sy, edhe kush duket më femrat, shumë? Përgjithsisht, edhe zhvet loj shkollës, e cila ka, dhe më thënë, janë tipat e njerëzve, cilët janë shumë që duan të duke, në kuptonë. Jona ishte komplet e kundërta dhe kjo bënd të duke edhe më shumë. Dhe kjo ishte impakti parë që mua më bëri, pastaj kam gulmuar për 3 muaj rresht. Që ta bënte të të fliste. Që se... dinim në një tek kafe. 3 muaj rresht. 3 muaj rresht. Po çfarë bëje këto 3 muaj? Si ishin tentativat? Gjitha, futesha mes klasës pa pik momentin pa lidhje, si ishte momenti dur fare. Bëja një batutë si interesante ikja, futesha prap, e takoja, nga të smoja në Facebook, i thore, do takojmi. Unë di që të ka pëlqyer në fillim. Do budalik, se s'kisha kompleks fare. Nuk të ka pëlqyer në fillim. Ndryshe nga i muaj nuk më pëlqen. Nuk më tërhiqte, jo mama, nuk më tërhiqte fare madje. Tipi ti e kundër të ajo. A jemi të sinqerë, Andi. Shumë jo, pak, fare. Po tani pranohet, ti e di që ishte sfidë nga fillimi në fund. Më mirë, kjo nga interesante të dim se çfarë të ishim vëndjen atëherë. Nga fare, o? Nuk dalim do nga profesionit. Nga fare, o? Kanë ardhur të kompletuar. Jo, sfida e vërtet, pra. Realisht nuk më tërhiqte, sepse ishte, si që tha dhe Visjani, e kundërta ime. Që se unë nuk është se hapesha shumë, nuk është se u flisja shumë njerëzve, a ju fliste të gjithve. Ishte e kundërta ime. U të këthuje mëndja ty, të me thënë, qëfar bëri a i? Ajo që më pëlqiu më shumë ishte këmgullja. A i këmgullja i shumë, sa... E meritonte. Ta heqë qafe. Ajo dole, thjesht doli për të një qafe. Dola për ta heqë qafe. Ajo e kuptoj që ajo te kafe ishte për mua. Ti aq doje. A ti më ndryshoj mëndja pas taj. Ajo aq donë të ajo një kafe dhe ishte vërtet që ajo donë të vetëm një kafe që të më ndryshon të mëndje. Jo, nuk besoj se... Tani, do me thë nejmi që si me gjatë të ngrirë me divini. Do vi prapë të kjuve. Eriona? Okej. Do që të regoj se si minjorën e dhe dhe pa tjetër. Po, do doja ta filloja unë i pari. Filloja. Sigur. Unë do flas në tërësi. Eriona pasaj flet me detaje. Okej. Ka qenë viti 2001 që unë... Ose nuk jemi me dy. Ju pas keni debate. Ima është së mundi profesionale, flet gjithë ditën e nuk ditë ndalëk. Dhe pëthoja, ka qenë viti 2001, unë sa po u ktheva nga Gjermania, se isha në Gjermani për 2 vjetë punoja për një fundacion Amerikan. Okej. Dhe takoj një mikun tim shumë ngushtë, dhe pas 2-3 muajsh në Shqipëri, si që kemi në çuna që i them atë ditore, do dalim në një vajzë, njëf njëri, të pim një kafe, se ke parasysh? Na prezanton në një, dhe, po, na prezanton në një. Ky shoku im mori 2 vajza në telefon, asnjëra nuk doli. Çuditërisht, mori Erionën dhe tha, po më tha dalu. Jo. Ta mbaroj, unë version. Jo, jo, se nuk është kështu. Nuk është kështu fisja si vera nga vajza të ishte Eriona. Vajza e parë nuk u përgjigj në telefon. Po, drejt. Se prandaj jemi ne gazetarë, se doja thuaj që kjo është shumë e bukur si histori. Edhe kjo ndryshon rrjedhën e situatave. Dhe ka ndryshuar, imagjino për një telefonat mund të ishte ndryshuar komplet historia e jetës time dhe këtij bashkë, domethënë. Ai mori vajzën e parë, nuk u përgjigj në telefon, pra shoqen e tij të parë. Mori shoqen e dytë dhe i tha e dyta, siç na e tregonte më mbrapa natyrisht, dhe e dyta i kishte thënë që kishte një punë, një gjë, dhe unë isha personi i tretë që mori në telefon. Ju është fat i ka? Ju është fat. Dyja fat. Dyja fat. Nuk e di kush ka më shumë fat për nesër. Dhe unë, në fakt unë nuk doja të dilja sepse isha me provime. Pse dole më vajs? Prit pra, ai insistoi shumë dhe ishte në fakt ditë shtunë dhe unë isha duke mësuar për provimet. Dhe tha, po hajde tash se është shtunë, mos ja fut kod, dhe unë kisha gjithë javën e mbyllur duke mësuar. Dhe realisht me zi po prisja të dilja pak. Hajde! Dhe... Okej, dola, dhe i tha, shiko se nuk jam vetëm, tha jam me një shokun time. Okej, po unë dola tani. Tani do dalë, dëmë, nuk e mora si kur do më prezenton të një shok për të më mpleksur, thojnë za me të. Thjesht jam dhe me një shok, e kupton?
Dhe pastaj ishte interesante se ulëm, un fillova të flas me këtë shokun ton të përbashkët, përfundoi që ai ishte kështu dhe ishim duke folur un me Edin. E kuptoj. Ai u tërhoqë, domethënë se kishte. Jo, ai po na shihte neve, po na dëgjonte neve pastaj. Kjo është okay. me një telefonat. Mirë, sa vite u bët? Dhe nga ajo telefonata sa vite u bën? 18 vjet që kur jemi. 18 vjet. Që kur jemi njohur, po. Fantastike. Po pra, po, fantastike, po. Kur tha vini kam 10, thash me vete, po un çdua këtu. Se ne kemi 30 plus. 30 plus. 30 plus. 3 dekada. E po ka fantastike, ka edhe fantastike. Ka dhe wow. Ka dhe wow. Ka dhe wow. Ne kemi një ke rekorde të kines. Andaj të ashtë në qaj duha. Wow, kur të ti 10 tash. Ne, unë dhe Koli kemi 20, kështu që. E, po e 30 plus ka. Unë nuk kam zhjithu qifte të reja, në me thënë. Jo rastësisht, se do kisha marrë dhe qifte që janë një vit, dy vjetë dhe nuk i dihet nëse janë vitin tjetër. A, shiko, për atë punë, asë ne nuk e dim nëse jemi vitit tjetër. Jo, po, ju vjetë nëse si jemi vitit tjetër. Në me thënë, janë mjaftushëm vite për të folur për një raport edhe për një mardhënje. Rezi, i me Laura, unë e di historinë, në me thënë, po dua të ma të regoni publikisht. Ne kemi një variant, nuk kemi dy si që kishtë e Rona. Një kishtë edhe ata, besoj, besoj. Një, po, nga këndushtrime të ndushme. Jepi, jepi. Ne jemi njohur nga, edhe ne nga një shok i përbashkët, i cili ishte shoku i ngushtë i Rezarit, dhe ndërkohë, ishte miku ish pa familjes tonë dhe jep të motës time frëngjisht. Aha. Sa shkoja që merja motrën nga kursi frëngjishtes, unë aty gjeja një atmosferë totalisht ndryshe nga Tirana e viteve, mesit viteve 80, sepse ishte gjithmonë e ditë pjaf në gramafonin e ti, kishte gjithmonë konjak apo ponç të bërë vetë, që ishte këshu një modernizëm për kohën, edhe gjithmonë biseda librash. Dhe një ditë, kur shkoj, shikoj Rezarin aty, një tip i shpenguar, i ullur në i koltuk, me një bluz të thurur nga këto bluzat greket, me fije të trash të thurur, me shtiza. Pullover. Po, një pullover shumë interesant, dhe pinte cigare me një kënajsi, dhe pata zili për momentin, thash, sa shumë kjo njeri, po e shion këtë mjedis këtu. Dhe kjo është e njoja jonë e parë. Ndërko, atje, marvesh, Rezari, shkruante libra, shkruan të vjersha, bënd të reportaje dhe unë kam qënë në vitët dytë gjimnazë, sepse ne kemi një histori shumë të diqme, gjithë gjyrat e kemi bërë shumë shpejt, edhe thashtë unë e gjitha njëri unë kush do mbëj hartime për punën e letërsisë, dhe ja dhashtë detyrën e parë në basë disa muajsh, më bëri hartimin e parë që unë mora 10, dhe që në atë kohë ne filluam të flisnim, shikoj shumë shpejt, sepse edhe jetonim në një lagje, nga një herë, në lidhni dhe radhat. Radhe peshkut, radhe djathit në atë kohë. Edhe shieshim, bëni mua beti, kaloni bukur dhe ato pjesën e vuajtjeve të asaj kohë. Kështu që... Dhe kjo është një... Kjo është varianti i parë. Pasaj vazhdojmë të me... Se çdo gjë varet nga këndvështrimi, shumë e thjeshtë. Ju një variant keni, po e keni me disa pjesë. Pjesën e dytë. Pra, pjesa dytë. Qërë në përshpejtoj ne? Unë baroj në 80... Tani ty të pëlqeju Laura, se unë e kuptoj që si e shifte panoramën Laura, si e peti Laura. Një gjinaziste e Sami Frashrit, me tipare të theksuarat e saj kohë, vishë i bukur dhe kaq mjafton dhe që të kthe e kokën. Dhe thujem e vete, ej, po ja vlenta kemë unë këtë grua, se... Okej, e po, diri këtu, pas taj partia më nëziti që të shpejtojet që të gjeja një grua për të shkuar jashtë. Ti dëshkoje... Dëshkoje në ambasad. Po, në ambasad. Në atë ko, në ambasad nuk shkoj vetëm, në ishte e ndaluar tërsi. Duhet ishte e martuar, po, po. Po, edhe më thret shefi kuadrit dhe më thot i misrës jashtë, me thot, ty ka dalë e mërimi, thot, po nuk shkom do të, sepse je single. Ti e beq, unë, jo, ti the jo, unë jam. Ju e dëshun edhe nuk e zgjata, shumë i shkoj në shkrit. Sa pragmatist. Apo kishe besim të këvetja? Kisha besim këvetja për faktin se më le të mbaroj. Se pa që bëra gati. Do shkoj e jashtë. Në atë kohë të shkoj e jashtë ishte wow. Ishte joshse. Po, aqë më tepër në ambasad. Me këtë besim hyra. Vonë, pastaj, shumë vitesh më thot që e, qëno ke lujtë në zjarin, sepse edhe... Unë dhe ta digje ambasadën. Në fakt, oke, Rezari kishe këtë të drejt, ose i duhet që të gjente një njëri për hirtë konjunkturave të asaj kohë, ndërko unë nga nga tjetër isha një studente, vit në parë fakultet, isha një nga ato gocat që vdisja që t'i thyja regullat e kohës, e kisha urryer gjithjetën që të mbaroj shkollën dhe të martoheshe, dhe unë nuk e diskutoja që do mbaroja shkollën, do punoja dhe më pas do vendosja ndoshta të martoheshe,
Dhe unë isha ajo që bëra martesën pa mbaruar vit në parë fakultet. Ti as as. Por ndërkohë, Rezari kishte marrë të gjitha masat, se vendosi të gjithë familjen e ti, njofjet, për të ndërhyrë pran familjes time. Por Rezari kishte jeta vdekje këtë gjë. Do mos do shurisht. Ne filluam të dilnim bashk, unë thë, okej, po dalë, po sështë e si shte thonë që ne duhet lidheshim, apo të martoheshim se zbën, dhe ma bën fea kompli, ma bën fakt të kryer, dhe unë baj mën, ditën që tezja Rezarit ka ardhë në shpinë time, ajo ka qënë dhe mësuse anglishte në gjimnazin që unë kam bërë, që unë e kisha idhull, nga një anë u lumturova, po nga anë tjetër, kur shikoja bisedën, se si bëheshin bisedat, dhe ti thoje, o Zotë, sa pa forcë që jam për të vendosu për fatin tim, mbaj mend që ka qenë një ditë që kam qarë dhe kam qarë dhe kam qarë, dhe është pse duhet martohem xhamën. Dhe mamaja mbaj mend ka thënë një fjalë që dëgjoj më vajs, ti mendoje, tha, ti si të duash. Ne nuk po të detyrojmë. Lumi nuk sjell gjithmonë gurë të çmuar. Mama e zgjuar. Bravo mama. Mama me vizion. Për mama. Normalisht ka pasur shumë. Ka pasur shumë. Alate. Po. Kjo ishte? Kjo ishte. Po mirë, pastaj kur ju shkuat në ambasadë dhe filloi jetesa, ti fillove aty të njihje, apo aty filloi, po themi, gjithë procesi i njohjes, një gjë që ju nuk e kishit kaluar për para sjeta? Jonida, njohja jonë ishte rreth 6 muaj për para se të martoheshëm, dhe 6 muaj në basi në u martuam ishim në Tiranë. Dhe unë gjithmonë mëndjen time kisha një gjë, që thoja, okej, të shkoj si të shkoj, ndo shtë të vendarë, do me thonë edhe vazhdo jetën time, herezi për kohën. Këthem drejtën ato 6 muaj që kam jetuar në Tiranë, bez dasmës, nuk isha unë. S'kishtë asë gjë lidhja me mua, absolutisht. Po në kohën që në kemi shkuar në Bukuresht dhe filluam të jetonim vetëm, me gjithë vështirësit që në farë mënyre kishte jetesa atje, ne u lidhëm jashtë masa dhe unë i them gjithmonë Rezarit, nëse nuk do kishin qënë ato 4 vite që ne do ishim të dy në Rumani, ne sot nuk do ishim të kjo emisioni, nuk besoj se do ishim bashkë. Sepse ndoshta depresioni i kohës, i njerëzve, i të afërve, ishte shumë i madhë. Ishte Rumania, po ishte, po themi, performanca jote, jetësore në shtëpi. Shiko që ndodhi në Rumani. Në Rumani, kjo ishte 19 vjeç kur erdhi. 19 vjeç, fëmijë akoma, dhe në plastelin, unë isha 27, pra. Ajo na bëri që ne të nisnim rrugën bashkë. Aty të njëshim, aty të kolaudoshim. Pa vjerat respektive, pa presione, pa ndërhyrje, dhe ne filluam të njihnim njëri tjetrin, ti përshtateshim njëri tjetrit, dhe unë them që a ishte guri themelit për martesën tonë të gjatë. Ka pasur ndonjë moment dhe gjithë të vit e jetë që ndonjërin, do me thënë apo të dy në mënyrë të veçantë keni menduar, ore, mirë është kjo që zgjodha apo... Mos duhet të kisha zgjedhur dikë tjetër. Domethënë, ka pasur kështu momente reflektimi? Pak më flas për veten se nuk di të them për Folin. Mirë, Foli do flasi vetë. Unë mendoj jo. Pse mendoj? Nuk kemi thjesht një bashkëjetesë të dy si burrë dhe grua. Kemi një bashkëjetesë që na ka lidhur shumë puna bashk. Pa çka se kemi profesionet të ndryshme, po jemi brënda artit, dhe kjo nga ka bërt jemi edhe ma afrë njëri tjetrit. I keni haruar këto ditët e mundimshme, si Visjani dhe si Jona? Jo. Jo? Jo, nuk i kemi haruar, fakti që... E transformuar mundimi. Kemi frikën për të... Tamam, si në shpi, do më... Po, tamam, jo, se do të një... Mblet qifte për një gotë verë në shpi, dhe në njëri të vjende me fëmijën, se nuk e ka lëndot, po themi, nga vjera respektive. Nuk i kemi haruar për vetë faktin që... Nuk e morëm më guximin të bënim një tjetër. E kuptoj. Kështu që them që nuk i kemi harruar. Po thash, dhe me thënë, na ka lidhur shumë puna bashk, kemi një marrëdhënie shumë mirë në punë, ndihmojmë njëri tjetrin, nuk jemi nga ato çiftet që dikush duhet të stopoj për të vazhduar tjetri, jo, kemi vazhduar të dy paralelisht, dhe mendoj që deri tani ja kemi dalë me sukses. Koli? Para, jo më largë se tashi afer, dikë isha me i mike dhe po diskutorim, sepse shpesh nga bje që të digjojmë për miqë, për kolegë, për këshu që ndarjet. Nuk funksionon raporti dhe mund të duen shumë, po diçka nuk shkon dhe gjërat. Po, dhe për një mikun tonë që ka qenë shumë, më ka bërë për shtypje se ka qenë shumë i lidhur me gruan e ti.
Dhe pastaj në këtë pjesë të bisedës filloi na doli edhe një tjetër dhe një tjetër, po ky dhe ai kështu u sa të lidhur ishin, domethënë imagjino dhe kur shkonim në aktivitete jashtë Shqipërisë, domethënë ata të dy i kishte kështu sa nuk e thoshte. Telefon me gruan, po. Mund pyeste që shiko po pantallonat që ka veshur ky, të pëlqejnë ty ose domethënë deri në këto detaje. Dhe vim puna sot nuk janë më. Nuk janë më bashkë. Fatkeqësisht nuk janë më. Dhe nuk janë më bashkë. Nuk janë më bashkë. Dhe këtu mori bisedë atë pyetjen e madhe që ore është mirë që një çift të konsumoj më tepër se ç'duhet kohë bashk apo është mirë që koha të jetë në një farë mënyrë e ndarë. Puna është punë dhe pjesa që i përket çiftit, familjes. Me ideja e të qenit shumë kohë bashk mos e konsumon raportin e çiftit. Dhe un jam për këtë, personalisht mendoj që koha duhet ndar dhe secili duhet të. Ti mendon që ky është sekreti? Un do të pyesja për sekretin pak më vonë, por ka nevojë për hapësirë. Një çift ka nevojë për hapësirën e tij për të qenë më frymëzues edhe në punën që bën. Paçka se ne na gërshetohet puna shumë me njëri tjetrin, po prap kemi nevojë për hapësirën tonë dhe ne ja lejojmë njëri tjetrin. Ti do ta kishe zgjedhur Jonën 100 herë. Patjetër. Ëh? Patjetër. Edhe mbas 10 vjetësh dhe mbas 10. Jona do ta kishe zgjedhur Visianin gjithmonë. Mirë ka, kur sot, a që jam lodhë unë. A jo, sa jo në fillim s'më. Jo, fem se po, fa, akoma nuk është e sigur. Vyrë tja po më bëhet, nuk më bëhet herë. Tani. Do ta kishe zgjedhur po. Do më thonë se e kam zgjedhur që të jetë edhe baba i fëmijës tim. Do më thonë ky vazhdon të jetë në prov, me sa po kuptoj. Po në prov do jetë gjithë jetën. Në prov do jetë gjithë jetën, Lisian, në prov dhe ki kujdes se urzua çuni. Do të thonë këta janë minuse për ty. Ja pra flet një mama. Je në prov. Flet në prov. Jam prov. Laura do ishte gati Divi, të rifiloj dhe njërë nga e para? Do filloj muzika. Me këto sfida? Absolutisht jam. Jo, muzika do filloj tani. Do filloj tani, baba. Muzika do filloj tani dhe Divini do kërcej tani. Baba, se ne kemi kohë për t'i bërë sfidet e tjera. Gati? Se kemi janë për fest, su. Gati? Bëjmë nga një gëzuar edhe radha është shurin. Për dashurin gjithmonë. Do me të besoj ne bashkë këtu të gjithve. Na kam bledhur dashuria. Ka dhe disa truqe të tjera që do t'i themi rrugës, se nuk është tash kollaj. Gëzuar. Gëzuar për të mirë. Sonte unë ndihem vetëm në këtë natë dhe gabohem dhe ti ka mungesa ime në të splej që të sohesh nuk më ndan nga ty jo asja në këtë botë se ti shkap aty mua më shtekot
jam e ty gjithmon, sa do lartë të qëndrosh, jam e ty gjithmon. Faleminderit Orgesa, faleminderit Simpatico Band dhe faleminderit të gjithë juve që keni ardhur. Po ta dini që i mora në telefon bashkëshortët tuaj dhe nga Simpatico Band, përveç Endrit janë të gjithë të martuar, që ta dini, asnjëri nuk pranoi të vinte. Si ka mundsi? Kishin turp. Do të them pse s'pranoi i joti, po do ta them pak më vonë, Shiko, ka gjithmonë sakrifica për të mbajtur një raport. Edi, sakrifica që ti ke bërë për të ruajtur, nuk po them në perfeksion, se perfeksioni nuk ekziston, po për të ruajtur të shëndetshme marrëdhënien, raportin, familjen me Erionën. Atëre, sakrifica në rastin konkret, në rastin tim, duke marrë parasysh që Eriona është shumë e impenjuar përsa i përket profesionin që ka zgjedhur, është sakrificë normalisht që duhet të vlerësuar nga Eriona në rastin konkret dhe nga gjitha ta burat cilët janë një marrëdhënie me persona që punojnë në televizion. Sepse angazhimet janë shumë të mëdha dhe nganjëherë ato zënë edhe një kohë shumë të gjatë. Edhe me javë. Dhe kjo bën që ne pastaj të... Do me thonë, ti bën sakrificë, bën gatuan. Gatimin po. Mersh me gocën. Absolutisht po. Që e vogël, punë shtëpie? Marim një grupë edhe një përshëmë. Okej, po mund t'i bëj edhe ato. Jo, do njërë edhe bënë sa gjëra. Lënë deshjet me shokët, daljet me shokët, kur duhet të mbash gocën dhe Eriona. Nuk është, nuk janë sakrificat dobla. Jo, e merë gocën me vetën për ndeshjet. Okej. Kënë ndeshjet, po... Ajo është tifoze pa parë. Kurse, kur dalë me mishtemi në orë të vona kuptohet, e le të këvjera, ose të kime më, dhe jam shumë i knaqur. Se është ajo shpreja që thonë që si do dalim si njerëz apo do dalim me gratë. Edhe unë e kam fatin që dal shpeshu. Se dal shpesh si njeri. Po, si njeri. Po, dëgjoj, i vlerësoj burat si Edi dhe nuk janë të shpesht burat që bëjnë sakrifica kur gratë janë ato që punojnë apo që janë në një pun të tilë që ju duhet të rinë jashtë shtëpis. Ti, Eriona, ke bërë në një sakrificë? Po, nuk, tani sakrifica kemi bërë. Edhe kemi bërë. Po, edhe kemi bërë. Kur kemi pasur raste. Jo, shiko. E di kush është sakrifica? Më thonjë se sakrifica. Ka shumë gjëra tek partneri, tek bashkëshortja, po bashkëshortja që pavarësisht dashurisë madhe, nuk i duron dot. Po, mi thuaj pak këto sakrificat e tua. Po shiko, ne jemi shumë janë shumë personale, mos i thuaj. Jo, nuk është çështje personale, nuk është çështje aty, ka dha nga ato që janë personale natyrisht, po ka gjëra që vërtet nuk i duroj dot tek Edi. Dhe sakrifica besoj është tek bonsensi, tek mirë kuptimi. Te të pranuarit. Te të pranuarit. Shpirt, jo të gjitha shpirt. Jo, nuk i tregoj të gjitha. Dhe më thënë, kjo mendoj që është sakrificë të madhe nuk do thosha një të madhe të veçantë. Çfarë nuk i pëlqen Edi ti për shembull? Edi gatua ka, mbaka gocën. Si mund të shofësh të tjerat për veç këtyre? Jo, unë ja them shpesh. Jemi shumë të... Kurse vuan thash pas ka rama. Bravo. Ku është Linda? Në fakt nuk jam si pari. Linda. Nuk e i pari fakt që ngatron me Edi Ramën, po kjo është një tjetër çështje pastaj. Kjo është një tjetër sakrificë. Po ti shfrytëzoje më sa e ke çeveri bukurrit. Çfarë sakrifice ke bërë Laura? Okej, e një nga sakrificat është që e martuar shumë ere. E tha, ajo ishte. Ajo është sakrifice madhe. Po, gjithsesi ishte edhe për ta provuar veten. Okej. Okej. Unë nuk të da që ajo shumë sakrifice, do më thënë, këndvështrimi ime është që këmë ndryshe,
Sepse unë besoj fort te institucioni martesës, ose i marrëdhënies më sakt mes dy njerëzve, që mbështesin njëri tjetrin në kohë caktuara. Sigurisht nuk ka qenë thjesht për mua, kur Rezari ka filluar gazetarin dhe ishte thuajse nga 24 orë të ditës, 20 orë duke punuar, ndërkohë që vajza ka qenë e vogël, pak më e madhe se sa djali që kemi këtu, po ka qenë e vogël dhe Lori ka qenë shumë e lidhur me Rezarin dhe mbaj mend që kemi pasur një diferencë për një orë që ajo duhet rinte vetëm, ndërkohë që ishte në klasë të parë. Dhe unë, Rezari këte në orën 3 në redaksi, unë vja në orën 4 nga puna me vratë, dhe gjenim Lori me orën në dorë, e mbante fort, dinte në balkon dhe qante që të vija unë nga puna, aty më dhimte shpirti, po nuk e kam quajtur sakrificë në kuptimin që, okej, do të mbështesa Rezari, po janë rrethana të dëmëra dhe do përshtatem. Profesionin e ti, përsa ko, a i ndihej mirë, dhe kishte filluar një karjerë do me në të ko, si që kurse Rezari, më mbështet mua tani vitet e fundit në 10-15. Të mbështet Rezari me iniciativën tënde të fundit, se ti je tip që ke eksperimentuar në shumë fusha, me sukses. Dhe me thënë, Laura ka ndërmarë së fundmi një iniciativ që është shumë interesante për herë të parë, face yoga, dhe me thënë training për face yoga. Ka filluar Rezari të bëj face yoga? Rezari ka filluar të bëj, pavarësisht se nuk e thot, por nuk është shumë i rregullt se ç'i duhet jetë. Do të thonë nuk e ka ato vullnetin që duhet 10 minuta në ditë të bëj ushtrime së bashku me mua. Kaq, kur më shikon mua i them hajde edhe ti dhe ti bëjmë bashk. Më kam mbështetur Jonida, jo vetëm tek pjesa e face yogës, që është iniciativa ime më e re dhe totalisht diçka e ndryshme nga çfarë kam bërë deri tani në jetë, po Rezari më ka mbështetur gjithmonë. Nga një herë më ka lënë edhe me dashje të gaboj tek pjesa e profesionit, sepse më thotë, nëse ti nuk të dhëmb ajo gjëja, ti do ta përsërisësh prapë. Dhe Rezari ka qenë një nga mbështetësit dhe motivuesit e mi më të mëdhenj gjatë gjithë jetës. Rezi, përveç face yogës, më tregon ndonjë ushtrim të face yogës tani? Jo, se ndryshe nuk e quaj që ti e mbështet Laura. Efekti i meshkujve në një moshë caktuar fillon këtu te kjo pjesa këtu. Aha, tek pjesa e gushës, po. Bie pak, po. Jo, më ndiqë vetë. Duhet të bësh. Që ta jam so edit të fjalën. Jo, do t'ja vendosësh në ushtrimet e ditës. Prandaj po ngrej kokën lart që të ri pak më drejt. Kiss the sky. Kiss the sky. Po, që do të puth qellin dhe duhet ta mbash kokën të si për në mënyrë që këtë do të ndosë. Ha, Kiss the Sky? Jo, do e të regoj histori për Kiss the Sky. Okej, mirë. Muskujt këtu të ndosën dhe fillon që kjo me kalimin e kohës të rritë. Forcohet të rritë, muskulli këtu. Doen, kjo është një ushtrim shumë i thjeshtë. Laura më thotë, kur jemi duke shkuar në makinë, jemi në makinë që bashkojmë në Vlorë, dhe po bëjnë qikë, thotë, një në rritë, si mund da bëjnë në rrugë. Doen, do të përplasim një mundit. Po jo, po bëjë kur të zbresësh. Bashë, është justifikimi. Do të themi të fort me këtë historinë face yoga. Po? Bëni dhe ju? Prit pra. Kësejem nga puna unë. Si zakonisht, pas pune, dalim me qunin dhe qojmë një vënd ku a i lozik. Edhe akomodohemi gjithë si familje edhe nisemi. Kur në kraun tim të djatë vërej një levizit që diqme edhe kësejem një moment e gjejone. Kishë fillu, kishë djerë gjuën. Edhe për ka përmajnë e mundës. Pikërisa ju është bravo. Qaj të bo, zemër, qaj të bo, shpate. Se ka dhe njerët zë nashojnë. Qaj të bo, më zemër. Kam patë në një emision, face yoga. Kishë par Laura. Po, Laura, është pikërisht. Kishë qenë të rudinë. Edhe kam parë dhe kishë filluar tuk e bo. Vjen shumë mirë që kam pasur këtë imë. Si bëhet zemër, fillon dhe dhe. E në mes semaforit, ku vejre, një familje. E po, kështë ka suksesi më i madh. Një familje, thanë, pas ka rëshita. Pas ka rëshita njërësit. E dhe rëzja dhe. Gjani aktor për të televizor të shpati. Ishe këtë dy bure grupë. Baba, bë edhe ti, thoni më timit me qaka. Koli i sakrificia mjaftë mirë me këtë pjesë. Unë vetëm i dite, bëra të ndjëmë, nuk jona e vazhdojnë. Nuk e bërë rezarin, ka problem e bëjë burat të tjerë në familje të tjera. Po, bura sot shkojnë në përqëndrat estetike që kujdesan për vetën dhe është gjëja më normale. Si të shkojnë në palestër që stërviten për trupin, 10 minuta në ditë të stërviten për fytyrën. E vështirë është të kesh një grua në shtëpi që të detyron, në me thënë, jo të detyron, të imponon në një farë mënyrë, të kujdesesh për vetë. Shumë e vështirë është. Rezar në kuar kohet, e? Jona për shumë më detyron shpesh të bëjmë ushtrime në shtëpi, ka marrat të tapetin e kërësysh. Ka të aplikacionin në celular, shtriu, për fyu. Unë për i ushtrime me gocën, këj për ta.
Po, po unë i shoh. Unë me gojë, po, këtë thot unë i shoh. Unë i shoh, edhe ti ishe bukra. Unë i shoh dhe unë të pësojm. Po, ne nuk i temër të të pësuar. Me gjitha të... Unë duhet thjesht jem në formë, kupton se s'kam probleme me peshe. Ai ka probleme me peshe, kështu? Jo, unë s'kam komplekse me peshe. Po, nuk e vret mend. Ja këtu ndryshojmë ne. Do të. Jo, dhe kam përshtypjen që ti këtu tërhiqesh. Është ajo që më the pak përpara. Vore vetë në vendin e tij. Është një moment, kam provuar të gjitha mënyrat, madje edhe kështu kërcënime do ndani. Kërcënime për divorc, nuk funksionoi asgjë. Nuk ka funksionoi, nuk e kanë ngrënë presion të parë. Kështu presione ose bëje ose do ndahemi. Unë personalisht nuk shqyem si njeri sakrificës. Do bëje face yoga në qofë se Jori du ta kërkonte? Nuk e Jori thjesht nuk e kërkon. Unë si natyr jam pak natyr, e njof vetën time që jam pak natyr pezant e rënd. Dhe për pos kësaj kam edhe një... Se që kam shtypjesh tipike burrash kjo. Një gjë jo shumë të këndshme, e cilë kam qime. Kur i thonë njerëzit e ka qime. Kam qime në ushqim, kam qime në... Në çdo gjë kam qime. Je fiksim agji. Po, kolegët, shokët dhe këtë reflektoj edhe në shtëpi dhe... Do më thonë, unë ja njofë sakrificën një rritë, sepse për disa gjëra, do më thonë edhe kur bëhet një ushqim që në një drekë që duhet a amë, për shumë unë detyrohet që për mua e nkas mund të bëj një diska tjetër, e cila normalisht, ndoshta nuk është shumë normale, sepse një familje jemi... Nuk është sakrificë vogël kjo. Unë ja njofë vete, kështu që personalisht kurse sakrifica që marrë unë për sipër është që si çdo familje e shtuna e djela weekendi është weekendi familjar, neve këtë kemi vite që këtë të shtunën dhe të djelen për efekt angazhimeve që kanë në punë Jorida. Atë të shtunë të djelen kemi ne atë. Në me dhe ne që qojmë fëmijët në teatr të kukë. Po, e përfitoni ju dhe e vuajmë ne në kuptimin e mirë të fjallës. Edhe kjo nuk është sakrifica vogël. Kjo është sakrifica... Prej 15 vjetë e shkollin nuk e njemë... Sakrifica juve, familja... Jona, sakrifica? Sakrifica, tani me thënë të drejtën... Jo sakrificat për familjen, sidomos në këtë fazë që ju jeni me fëmijën e vogël. Ne jemi në një fazë që unë nuk do të quaja sakrificë, sepse ti je në energjia më e bukur. Jo, kjo është detyrë, sigurisht. E pashmangshme. Është kënaqësi, sigurisht që ka lodhje supreme. Sigurisht që ka lodhjen e saj, por që është gjë më e bukur në botë dhe nuk do ta quaja sakrificë. Dhe në fakt, siç e tha Devisiani, është pikërisht ajo tani që është ai që e vuan më shumë largesën nga djali. Unë jam për momentin mami me kohë të plot dhe po e shijoj totalisht. Kështu që ai ka pak më shumë atë sakrificën që ai largohet nga djali dhe i duhet të mbaj peshën, po themi për financat e familjes. Ore t'ju pyes, domethënë gjithë këto vite me njëri tjetrin, zakonisht në për raporte, sidomos kur ka dashuri, njerëzit e kanë vështirë të menagjojnë pak edhe gjelozin, skenat e gjelozis, i duhet të frenojnë ndo njëherë, të bëjnë një pak, një kompromis. Keni pas në njerë situatat të tila, apo rethanat të tila që, nuk e di, gjelozia ka qenë një qështje me të cilën duhet të mereshit apo ta menagjonit? Për ne, për ne jo. Jo, jo, për mua jo, thash, për mua jo. Për ne jo. Po pres të mendimin e ti. Fare, absolutisht. Gjelozia jo. Për vetëm faktin që Eriona është shumë gjeloze. Të merë si gjeloze. Pa, qëka se nuk e pranon? Kjo është batut, se ju që nuk e njini, e dit du të kuptoni kur bërë shaka. Jo. Por që... Ma tuaj që është batë të kjute. E kuptojmë veti, që këti dhe e kuptojmë neve. Kurse unë nuk jam gjelos fare. Ti nuk je gjelos. Sepse e di shumë mirë që kjo nuk bënd do të pa mua, vdes për mua. Ta shi e kuptua të një? Ta shi të tregoj unë sa gjelose jam në 18 vjetë që një jemi në do dy. Ske për asë njerë një skenë gjelozia, apo një situatë gjelozia? Në 18 vjetë që kur një jemi në do dy, unë telefonin e ti e kam prekur vetëm një herë të vetëme, vetëm një herë të vetëme dhe di për çfarë arsye. Kur po i organizoja 30 vjetorin, fest surprizë më duheshin numrat e çunave shokve të ti të ngushë që unë nuk i kisha. Jo, ishte pretekst shumë i bukur. Po, se unë imagino unë se di se qa tip telefoni ka. Dhe të them dhe një tjetër për shumë që më kujtua, puna gjelozis. Realisht e kam thënë me shpirt. Punon të në Durrës para shumë kosh dhe kishte rënë bateria. Normalisht duke qënë se rruga, një orë, dy orë nuk po kthej. Filloj një merak i paparë. Mendova mos kishte ndodhur një gjë. Aksident është gjëja më normale që të shkon mendja, okay? Po, sidomos kur jep lajme.
fiks, sidomos kur jep lajme, mas një 3 orësh, në fakt nuk i kishte vajtur mendja të gjente një telefon tjetër se i kishte rënë bateria. Kur ka ardhur mas një 3 orësh dhe mua sinqerisht më ishte më dridhe i gjithë trupi, se më shkonte mendja vetëm për keq. Edi çfarë i thash, ne kemi duplex në shtëpi. Të betohemi thash, nuk do isha mërzitur sikur të ishe me 4 të dashurat i sipër larg të dhoma gjumit, sa jam mërzitur. Në fakt, sepse më shkonte mendja në çes, më shkonte mendja. Në fakt është vërtet. Është vërtet edhe pjesa që nuk është fare xheloze për mua, deri në atë pikë sa që thot, shpirt thot. Okej, nuk ishte për sa kohë, për sa kohë je në Shqipëri ose brenda territorit të Shqipërisë, të lutem mos më tratho. Po dole jashtë, bëj ç'të duash. O burra. Lisho. Po dëgjo. Po kjo është taktik shumë e mirë që përdorin, ha? Se të vjen se do të nemi çona me se. Jo, nuk them në show, po them shoh. Edhe po të ndodhi ndonjë aventurë, nuk prish fund, domethënë. E kupton? Edhe po të ndodhi ndonjë aventurë. Tash po, madje tash ku lutem i kështë se si do të ka koronavirus. Po nuk e di, ndonjë ditë pa dashje, Jona do bënte ndonjë gabim të kësaj natyre. Jo. Ti po pyet Edin çfarë ajo. Jo më larg se para dy javësh morën Erion, bëri Eriona një intervistë. E kam parë atë intervistë. Dhe më mori telefon, e ke parë? Si që kam thënë telefon atje, them dhe këtu, jo. Mirë, çështë i këndvështrimesh, është e mendojmë ndryshe. Absolutisht. Juve këshu raporte xhelozira gjëra. Jo, një ide sa vite keni ju që keni punuar bashk, ne kemi pas marrëdhënie shumë të mira, jemi parë disa herë, jemi kënaqur. Shiko, nuk e di, domethënë. Ti jo. Rezi? Por prandaj po ja lë fjalën. Në fillim e po. Shiko Laura, ashtu domethënë. Në fillim e po. Në fillim e po. Ke qenë? Po. Ke qenë? Kam qenë i papjekur. Martesë rrugës u poqim. Shiko, tani mos... Ke bërë në një skenë në njërë, Rezi? Skenë një ojë kam bërë për brënda vetës. I ke ngrënë për brënda. Laura, ke kuptuar në njërë gjërë? Absolutisht fare. Fare. Edhe nëse kur diskutohet, për shumë dëgjoj diskutimet e vajzës, që shiko se gjeliozia është pjesë e dashurisë, si se kam dëgjuar në njëherë në shpik të omam, thështë mua. E, ne nuk e kuptojmë dot këtë pjesë, do me thënë. Sigurisht në jetë gjatë martesore që kemi ne 33 vjetë, sigurisht ka gjëra që tingre në i pikpytje, ka diçka që s'to pëlqen, po kanë qënë më shumë diskutime apo biseda mes nesh të shëndechme, dhe kur skena... Ka njërës që mërziten kur tjetri nuk bëhet gjeloz, ju duket si munges vëmëndje e. Jo, në quaj vlerë këtë gjërë, Jonida. Varet si e shef situatë. Jo, ta mam gjeloz, për shumë unë do njërë që kam dalë me shoqet. Jo, kam dalë me shoqet edhe jam këthyrë më vonë se që e kishim lënë, në thonjë za. Edhe normalisht atë e ka zëngjumi, se së do në presi mua dherë në 3 mëgjesit të kur këthejmë, për shumë. Dhe i thejmë, e, po, si su bërën qikë me rakë në muri, dhe o vjen asë vjen grua janë shpije, këtëm, jo për gjeloze, po. Në më thënë, e do ndo njërë në qikë atë... E do ndo njërë atë vëmëndje, që a i me ndonë, bëhet me rakë. Si që mua sinqerisht nuk më zëngjumi në që fësa i nuk është këthyër, nga, si do mos nga rrugët e lartë. Kështu që nuk keni parë se vetë. Edi është vllai i Romirit. Jo, gabim. Romiri është vllai i Edit. Edhe kam përshtypjen që ju duhet keni raporte fantastike edhe të dyja çiftet bashkë. Duhet kaloni kohë. Tani unë e Suela kemi dalë edhe ne kemi dhënë intervista si kunata të papara. Kështu që kuptohet që kudita jo kunata. Kudita. Edhe raportet të çiftit domethënë janë shumë të mira. Xhelozira juve se më pak se ju bëni disa. Ne duhet të jemi një çift, jo në vitet e çiftit për ballë. Sa bukurë e moderove. Jeni rrugës, jeni vitër. Ne i kemi kaluar të gjitha llojet e fazave, me thënë drejtë. Po. Nga passwordet e telefonave deri ke kontrollet e telefonave. Juve ke fjalën për veten apo ke fjalën për Jonin? E kam fjalën për të dy ne. Okej. Ka pas raste i kemi ndruar passwordet me njëri tjetrin. Okej. Por edhe shumë të vegjël, ja. Shumë por. Por kjo periudhiku shumë shpejt. Ne tashmë po bëjmë 10 vite bashkë edhe kemi kuptuar që nuk e bën një çift më të lidhur apo më të largët sa më shumë xhelozi e tij. E bën fakti besueshmëria edhe vetëndjerit, sepse ti mund të jesh xhelozi më i madh ose më nefrëgisi më i madh planet, mund ta ruash me zinxhir, çdo kush mund ta trasoj këdo, kurdo. E kupton? Është thjesht dëshira dhe arsyeja pse i ka zgjedhur atë person për të qëndruar me të, motivet që e bëjnë atë të jetë partneri i jetës tij. Edhe ka njerëz që kanë dashurinë shumë të zjarrt, shumë egoiste, duan gjithmonë për vete, duan gjithmonë të ndryshëm dhe kanë mendje kontroll.
Prandaj bota është larmishme. As për xhelozi, as për tradhtira. Jo, s'ka rëndsi. Ti ke bërë ndonjë këngë? Bëri skip ty. Ai ka bërë ndonjë këngë Sokoli i Uridës? Un jam pak vlonjat. Pak fare. Pak fare, fare. Po them kështu, jam pak vlonjat me humor. Edhe edhe kemi pak atë, domethënë pak atë unin ku brenda unit ynë edhe pak ajo pjesa që ndoshta kërkojmë ndoshta edhe pak më shumë. Po falë të pyes, ju se ti je vlonjat, po ti je edhe artist. Domethënë këtë pjesën e të qenit romantik dhe vlonjat në të njëjtën kohë. Njerëzit që më njohin thonë që ti s'ka mundësi që ti jesh vlonjat. Ata që shokët dhe miqtë okay. Sepse jam një natyrë krejtësisht shumë e butë. E thuati fjalën e ëmbël komplimentin. Absolutisht po. Domethënë ndjenjat i shpreh, në fakt duhet pyetësi i ridër. Pyet. I shpreh. Absolutisht po. Është i ëmbël. Domethënë të bën të ndjehesh mirë atëherë kur dëgjoj muzikën time dhe do ta kuptoj. Tjetër që pyeta për vlonjatin, jo për artistin. Po, domethënë ishte në rinin ton, ishte ua, Koli thash unë një herë, sa të bukur i bën këto tekstet e këngëve. Kuptohet. Po shpirt, po ti më mendon mua kur i bën këto tekste. Po mi zemër po, e vazhdoja, unë me këm gulljen ti me, ua, sa të bukur e ke bërë këtë këngë, ti më ke menduar mua kur e ke bërë këtë këngë. Erdhi një moment shpirt, të ta them sot dhe nuk do ta them më, tha, mos ma kërko më këtë gjë të lutem. Frymëzimi ka mënyrat e veta ta kur vjen. A ti je dhe ti po. Jo të mos do shmërisht në qëndër. Do vetëm Koli nuk është vlonjati të dua më qëna. Jo, absolutisht jo. Jo. Ta dëgjojmë pak muzikën e Kolit, a do të thonë një nga ato këngët që ai e ka bërë domosdoshmërisht duke u frymzuar, duke pasur Joridën në mendje. Faleminderit. Dritën dhe gjoh Mos shi as njeri Njëm një angjëll duke cu Që fos brez të këti Do të lute se të dua Krahët mos më prir Zemër ka, zemër du E bësh deklaratën që këtë i ke bërë me Joridën në mendje? Sigurisht ja kam thënë dhe kjo është kënga që Jorida pëlqen më shumë. Pëlqen më shumë nga gjithë këngëtarja ime. Kështu që e po, e po tani bumbulën që gjithë parta Jorida për ëmbëlsinë edhe për të qenit romantik të Kolit është absolutisht e vërtetë. Me një këngë të tillë, domethënë nuk kam sikur dhe mos thot asnjë fjalë, domethënë vetë kënga, teksti, muzika e gjitha është I ka thënë absolutisht të gjitha. Kam dy pyetje që do t'ju akaloj të gjithve dhe mendoni mirë. E para, premtimet që t'ka bërë në fillim dhe ke kuptuar që kanë qenë vetëm premtime elektorale. Është pyetje për të dy partnerët. Edi, kam shpresa shumë për ty. Kam ka shpresa shumë. Mos e dëgjoj Eriona sot, nuk thënë të gjitha, nuk thënë të gjitha. Çfarë të ka premtuar Eriona që nuk e ka mbajtur? Atëherë. Në fakt, më tepër ka premtime nga ana ime, që si ka mbajtur unë. Po jam i sinqertë, po. Faleminderit që e pranove. Mirë, këto mi lër të më lër ti thotë Eriona. Kurse, apo. Një është më i rëndësishmi, besoj premtim që fëmia. Po.
Nuk e mbaj, që e pranoj edhe unë, që do bëj sa fëmijë të duash ti. Do bëjmë 5. Jo, jo, ai donte 5 në fillim, pastaj u reduktua në 3. Përfunduar me 1 dhe ky është premtim. Jo, unë te dyshi mendoja, po ky është premtim vërtet që unë e kam shkelur dhe pranoj që jam bërë pishman edhe madje kërkoj dhe falje publikisht. Jo të treshi s'besoj të arrim, po kërkoj falje publikisht, domethënë, në kuptimin që e pranoj që kemi bërë gabim që nuk e kemi bërë një fëmijë të dytë shumë përpara. Jo ke bërë gabim ti, se ai ka dashur. Për Zotin, për ditë. Dakor, më pos bëhet vetëm. Jo, dakor, dakor. Jo, e prenoj që jo, koha iku në mënyrë të latarshme. Ta bësh premtimin tani. Tani një sekundë? Pa tjetër, jo, jo, kuptim, okay. Premtimin. Premtimin. Premtimin që do të bëjmë një fëmijë, do të bëjmë me... Tre, do të tre vlaj. Po nuk mbyllet emisioni pa e thëmë po. Jo, nuk e bëjmë. Jo, prisë do kaloj prap, do bëjmë një pyetje tjetër. Do një premtim që e di nuk e kam bajtu? Po, gati e, ka disa, po. Ka disa, ka disa. Sa po e tha vetë. Dhe me që pak më përpara pyetë për sakrificat, kjo në fakt është një nga sakrificat që ai ka bërë premtime që nuk i kam bajtur dhe unë kam thënë, ok, it's ok, s'ka gjë. Ndoshta keni kohë, do t'i mbaj. Jo, jo, ka kaluar shumë kohë. Do të thonë ato janë hedhur premtime, e kupton? Janë premtime të rëndësishme? Po, një prej tyre ka qenë shumë i rëndësishëm dhe vazhdon të jetë i rëndësishëm, po gjithsesi do ta zgjidhim avash. Pse mërbur? Avash janë të rëndësishme, janë të kushtueshme, kështu gjë. E kuptova. Ah, është një rregull bash. Jo, okay. Jo, okay, më flak skes, nuk e, nuk e bën dot për momentin. Dhe prap, dhe po skalove gjë atë. Bravo. Dhe prap, unë ja kam thënë që do të realizoj. Shiko, ka vetëm një gjë, ama, jo përmburje. Unë nuk jam nga ato gratë që them, duhet ta bësh ti këtë premtimin ose ti duhet ta përmbushësh këtë. Unë them, hajta bëjmë bashkë në këtë gjë. Dhe gjithmonë kam dashur që t'i arrim gjërat bashkë. Jo të lodhet Edi dhe të përpiqet vetëm Edi. Jo, të dy bashkë. Absolutisht. Dhe kjo është, po themi, një nga sekretet e një raporti të shëndetshëm. Nuk dua asgjë të gatshme. Të përpiqemi të dy, të lodhemi të dy. Premtimet elektorale të Xhaxhiut. Po atë ja të ndihmoj unë. Ju jeni sinqertë. Edhe ky është i mirë, do të vazhdojmë të prekushëm. Ti prish jam mendjen edhe bënim xhiro buzlanës, jemi në 87. Çfarë i thojem qafsh? I thoja, ja ta them unë. Goce, nuk do të bjerë këmba në tokë, do të jesh gjithë jetën majta vjetë. Vërtet, po. Aha. Kjo, qëllë shtatë. Ta se si t'ja prishje mëndë. Po, pra po, pa, duhet të bia avionti që të bajë këtë prezim. Se ato të fare në kisha në gjepë, që ishim së shpeti. Po mire, këna që kjo vetë me një të vajtur për shumë në i vënd, 4 vjetë, se i ki shpetë. Po. Mosu bë meraki dhe se do jesh gjithë kohën. E ke gënjyer ta më Po e ke gënjyer. Po, ka qenë fiks ta se tani që bërë të pyetin, po mendoja, më po qam ka të rezare dhe se kam bajtur. Edhe më shkoj mendja që tamam kur neve do martoheshim, thotë që po ti mos u mërzit, thotë se jeta jonë do kaloj gjithkohon me një këmbë në avion. Edhe un jam e thekur për udhtime, i dua shumë udhtimet, po akoma nuk e dija se sa shumë i doja në atë kohë. Dhe thash, okay, domethënë jeta ime do vazhdojë e tillë dhe mora pak edhe for granted atë ndëtitjen e të jetuarit 4 vjet në Bukuresht dhe mendoja që jeta ime kështu do vazhdonte. Dhe puna është që mua më ngjiti ai shumë ajo lloj jete, jo më shumë lloj jete se sa lloj shoqërisë atje, që ti je vetvetja, që ti i bën gjërat pas forco, i arrin vet, nuk ke forca që të tërheqin mbrapsh, dhe ky është krijuar modeli në mendjen time se si unë duhet jetoja, dhe një nga gjërat që ne kemi nuk kemi shkuar kur me Rezarin dhe kemi pasur përplasje, ka qenë pikërisht kjo, sepse unë gjithë jetën kam nduruar dhe kam dashur të jetoj jashtë. Dhe Rezari gjithmonë është ndjerë shumë mirë këtu, ndoshta edhe për hir të profesionit. Po, sigurisht. Dhe unë nuk e haroj një natë fund shkurti, të vitit 91, nena kishte ardhur transferimi për të kthyer në Shqipëri, mbas 4 vjetëve në Bukuresht. Po unë ndjehesha tmerrsisht mirë aty, i kisha krijuar gjitha gjërat vetë, edhe isha si shpinë time. Dhe mbaj mend një natë të tërë, i jam përgjëruar. Një natë, 10 ne duke e rrë. E, ka i një kush i ka një luruar. Ja. Dhe sigur që do këthejmi. Mos këthejmi në Shqipëri, se ishte shkurti në thënjishit. Të gjithë hiknen. Neve duhet këtheshin, gocën e kisha shumë vogël, dhe i thua atë luta, mendoj dhe njëherë, pse duhet këthejmi, gjithë po ikim, zhduam në Shqipëri, s'kishëm as shpi, s'kishëm as gjë. Dhe ky ishte kështu taksativ, jo do kthehemi, jo do kthehemi. Jemi kthyer, mbaj mend, për mua ishte super tërmet kthimi. Megjithatë, se duhet të them diçka, nga ai moment mua më krijuan dy gjëra që kisha në mendje. Së pari, e pash veten shumë të dobët për të marrë vendime dhe thash, ok, nuk arrija ta formuloja në këtë mënyrë, po thash,
duhet fuqizohem që ti je me zonja vetes, ti arri gjërat vet. Dhe nëse ai s'do, un duhet bëj ato që mendoj që janë të drejta së pari, dhe së dyti më krijua modeli se ku dua të punoj. Edhe për çfarë lloj jete do të bësh nga pikpamja profesionale. Dhe në një farë mënyrë me kalimin e viteve them që i kam arritur. Laura ka pasur këtë ka dhënë ndonjë premtim që nuk e ka mbajtur si tipi i Erionës për shembull, do bëjmë 3 fëmijë, 4 fëmijë. Nuk do të jem xheloze. Nuk do të jem kur xheloze. Kam thënë këtë? Po, në fillim kam përshtypjen se kam ditë se çka ka qenë xhelozia kur kam qenë 18. Normal. Normal. Premtime për fëmijë apo jo? Jo, Aroje, po kundërzi ka qenë një gjë që na ka ndar. Un kam qenë si e di që doja ta mbushje. Doje ta mbushje. Zonja në vrapin e saj tha, jemi okay me një. Kështu që ngelëm ke njëshi. Para disa kohë thash, shikoj edhe i herë thash. Ka disa javë. Do me thonë, sot do të dhënë kemi premtime të reja. Ka disa javë. Do dhënë kemi premtime të reja sot me sa po kuptoj. Po. Ja ku e kemë. Fol, si të. Si bje. Jo, nuk bëj premtime, se premtimet humbin, si puna Chelsea. Ose duhen bajtur. Jo, nuk bëj premtime, por që jeta prandaj është e bukur, se ne nuk e dim se të nga pretë. Jo, bra, ja, e lëmë të surprizë. Po, që e tjetër që të aftosht, jemi... Po, e një roqë por si e i. Jo, nuk e kuptoj pse, do me thënë. Po, flasim... Jo, po, flasim për sa. Të diskutohet. Dhe një premtim që se kam bajtur jo Rida, apo ti në një premtim që e ke dhënë dhe nuk e ke mbajtur? Ape tem brënda temës t'i këtu, se së këto njëshat njësh kemi ne, njësh janë këta. A, kuptova, e kuptova. Tem brënda temës, po, hajde leta lëmë këshu si gjithë që të bëjmë kompromis. Do bënte shumë fmi, jo? Nuk e kemi pasur pjesë të premtimeve shifrën 5, 4, 3, 2, 1, por kemi pasur, dhe më thënë, unë personalisht e di që kam thënë që në qoftë se në fillimet tona, do më thënë, shpresoj që ne të duhemi njësoj si sot, dhe unë premtoj që do t'jem, do më thënë, do t'jem krate deri në fund të jetës. Edhe jemi shumë mirë. Deri tani është në rregull me premtimet. Deri tashi. Ne kemi ndërtuar jetën të dy bashkë. Do me thënë, asë nga ka falur njëri gjë, kemi bërë shumë sakrifica për qënë sot të ku jemi, shu që gjdo gjë që kemi dashur dhe kemi mundur e kemi bërë, nuk i kemi bërë premtime njëri tjetërit që shiko se ti do flesh mbi dafina, nuk i kemi patur këto, qëfar kemi patur mundësi e kemi bërë, qëfar kemi dashur në atë mundësi që kemi patur e kemi realizuar. Gjërat që si janë realizuar, është kuftuar nga të dyja palët që nuk janë të realizushme? Kemi qënë me shumë këmë në tokë dhe mendoj që kështu do vazhdojmë t'jemi. Jona, se unë pref kë, ishte gati të fliste. Më bërë i skip, ka legjë. Qëfar premtimi të ka dhënë që se kam bajtur akoma, se kjo ka ko? Në fakt, unë po mendoja gjatë gjithë kohës deshta të vinë të radha dhe po thosha tale premtimet që aji më ka bërë edhe që unë i kam bërë. Kënë ka duhet të ketë bërë shumë premtime kërë në fillim? Për do të zgënjej, Joni, da një di pëse për do të zgënjej. Fare? Nuk më ka bërë premtime. Nuk është se më ka, më thonë, madi ndoshta nuk jemi dhe ne ata qifte që... Po. Mund të merresh pak me... Po, mund të vazhdosh. Jo, vazhdo me përgjigjen. Dhe ndoshta nuk jemi ai cifti që i premtojmë gjërat, thjesht ndoshta rrit kjo gjë mund të rrisë edhe pak pritshmëri për gjërat të caktuara. Ne thjesht i marrim gjërat ashtu siç na vijnë dhe mundohemi që të kënaqemi dhe të krijojmë gjërat vet. Të paktën tani për tani. Diçka që kemi premtuar është që do t'i qëndrojmë pranë njëri tjetrit, gjithmonë do jetë një dorë i shtrënguar me tjetrën. Në çdo hap që do hedhim dhe unë dhe ai, dhe kjo gjë besoj do na mbaj të bashkuar për shumë premtime të tjera që do vinë vetë. Që do vinë vetë gjatë rrugës. Në fakt unë doja të shtoja diçka, unë si natyrë jam shumë ndrimtar, me të thënë drejtën. Por unë kam një veçori tjetër. Ndroj shumë edhe kam shumë plane brenda vetes, pas njerë nuk premtoj, sepse kam dëshirë t'i realizoj si surpriza. Pra, unë gjdo gjë që kam bërë njëtë, edhe gjërat më të vogla, edhe një gjë banale ndoshta, e kam sidhë si surprizë, e kupton? Dhe më thënë, më ka shijuar gjithmonë elementi surprizës, dhe mendoj se në projektet e mija dhe në planet e mija ka akoma shumë për të bërë, por mendoj se kam realizuar goxha mjaftueshëm në këto vite që ne jemi bashkë. Unë e di që nuk është kaq e thjeshtë jeta në çift, jo të gjitha gjërat thuhen në ekran, ke mundësinë ti kërkosh Jonës një gjë nga e cila mund të përfitosh për faktin që je publikisht. Çfarë do t'i kërkoje Jonës? Mund të jetë edhe një pyetje,
Më thon drejtën. Që ti s'ke marr përgjigje deri tani. Shiko, ka diçka. Ka një gjë gjithmonë mes një çifti. Do diçka me femrat. Nëse e bën publikisht, s'do e marrësh kurrë atë. Kështu që po ti bëje një herë, se nuk i di. Fakti që jemi publik nuk është se më detyron të them po. Përkundrazi, do të thotë pse ma bëre mua këtë gjë. Si mund të ma bëje? Jo, po, më thon drejtën. E pas ke një gjë që s'e zgjuzon. Zire, pranzire. Po çat zjer më zemër. Pse ti? Jo. Të dha mundësi ja shfrytëzoje. Shiko, më thon drejtë tash një pyetje. Do të ndryshoj Jona ndonjë gjë. Jo, do ti kërkosh Jonës diçka, s'ke gjetur mënyrën të kashmangur. Shiko, nëse ajo është e gatshme të krijojë një patent ndërkombëtare, të krijojë një Facebook të ri, bujro, më kupton? Po s'ka lidhje, domethënë nëse ajo krijon një Tesla, le ta bëj. Po krijoj ti Teslën, pse duhet ta krijoj unë? Jo, jo, po them nëse jo, vetëm këtë ti kërkoj. Se, ah, okay, nuk e kuptova. Pra Jona ishte domethënë që ajo ka dhënë. Kur të them që ndëron shumë, ndëron shumë. E kuptova. Për këto e kam fjalën kur them që po mbleu ta mbaroj. Ja, bra, do të jesh si gazetare. Po ti po fisje. Ja, ka bërë dhe godit. Çka ke me gazetare? Me ty e kanë, se kanë problem fare. Shiko. Ajo që do të thojë që unë s'kam çaj kërkojm fakt se po mirë shumë mirë, ti e pa kërkesa, po Leo, Jona, qëfar do t'i kërkoje Visjanit? Ups, unë do t'i kërkoje që të qëndroj pak me këmpë më në tokë, më pëlqenjë që të ndërojmë dhe më pëlqenjë që të ndërojmë të dy bashkë. Dhe na po mos të pluturoj shumë, pa. Po mos të pluturoj shumë, po gjithës si më kam mua në kraj që e mbaj gjithmonë. E mbaj me këmbë në tokë. Visjan, ke pastaj premtime ke probleme me ndërrimet, domethënë ndërro më pak. Jo, nuk i quaj si probleme. Mendoj se çdo njeri ka ndra edhe ka. Është më shumë optimist. Ai është mirë se duhet. Domethënë sa më shumë për gjëra të mira të mendosh dhe sa më shumë të mendosh për bollëkun, aq më mirë është, se po mendove si një varfanjak dhe si një njeri që s'do kesh asgjë, s'do bësh asgjë në jetë. Atë lloj jetë, atë lloj energjie do. Po çem filozofi, ka thënë të drejtë. Ne jemi dream big, kështu që dream big, po pra, sigurisht. Qëllimet e mia në jetë janë të synoj vetëm lart. Nuk kam, domethënë, pavarësisht se mund. Do i kërkosh ndonjë gjë Edit, se Edi e bëri kërkesën. Kërkesën apo më do i kërkosh të anulloj kërkesën? Jo, jo, nuk i kërkoj të anulloj kërkesën, i kërkoj thjesht të mbaj premtimin që ka dhënë. Do i kërkosh diçka xhaxhiut, se dha i e bëri kërkesën. Çfarë kërkesa bën? E bëri ai. Ah, okay. Çosh emisionin. Shikoj Jonida, në 33 vjet që ne kemi bashk, është rrugtim goxha i gjatë. Mendoj që jemi goxhat konsoliduar dhe vetëm gjë që unë do kërkoja, nuk e di do kërkoja. Edhe e kemi, të ecim bashk dhe ta shijojmë këto pjesë jetës. Jo, bashk do ecni ju të dy, nuk keni nga të shkoni, do të thënë. Se imagjino më të ecni bashk, jo, ta shijojmë pa tutje. Çdo moment, do të thënë. E di që me ndonjë një herë mirë e lash, po kush rifilon nga e para, dhe mi të lash. Do me thënë e me ndonë ndo një herë. Po shkon nga i herë. Dhe tjeshtë për tonë. Andëron dhe kështë shumë i bjerë. Po ka të të drejtë. Po ndëroj, burat. Le të ndëroj. Unë do t'i kërkoja Orgesës edhe Landit, nuk e dim se do ta këndojnë bashk. Një këngë që është e preferuara e Xhaxhiut. Dhe dëgjoj mua, kërkoj të kërceni bashkë. Pa, pse jo? A, jo, unë nuk ja prish asnjëherë. Kërkojni njëri tjetri të kërceni fëmijët, u ambaj unë, nuk kam. Ai vetë ta mbyllim këtë mbrëmje kështu, duke kërcyer, se kjo është kënga e preferuara e Xhaxhiut edhe e Laurës. Edhe e burit të Orgesës mentor, po të përshëndesim. Gjithsesi, ti vërejtjet do t'i marrësh në shtëpi. Vazhdojmë. Nuk ja vlen të bëj moralizma, kjo është dashuria, ky është sekreti. Këta ishin miqtë tanë dhe kjo ishte biseda që ne e shijuam pafund. Absolutisht edhe fal TV-nit që na kënaqi sot, domethënë na bëri të flisnim dhe të pinim verë me gjak. Me gjak të ngrirë. Po unë ju falenderoj shumë që ishit me mua. Bëj edhe një gëzuar edhe pse jo të kërcejmë. Ta mbyllim këtë mbrëmje me muzikë dhe me verë. Dance me to your beauty with a bird.